Përshëndetje një dashit, jeni në Zodiac Oracle, të janë parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë sa më të mbarë dhe fillojmë direkt nga dita e hënë normalisht. Dita e hënë është një ditë që mund të arrihet çfarë do lloj gjëje, domethënë vendosini një emër dhe bëheni realitet, sepse me të vërtetë që nuk ka asnjë lloj pengese. I vetmi limit dhe pengesë që keni mund të jeni ju vetë. Por që përsa i përket fatit, përsa i përket mundësive, përsa i përket rastësive apo çfarë do lloj gjë tjetër që është në favorin tuaj është shfrytëzojeni sa të mundeni për çështje pune, për çështje dokumentash, për çështje studimesh, për çfarë do lloj gjë që është e rëndësishme për ju, nesër nuk keni asnjë lloj pengese, keni të hapur rrugën, mund të bëni çfarë të doni ju, si të doni ju. Pengesa e vetme ju thash jeni juve vet. Qofse juve vet nuk do keni besim mjaftëshëm tek vetja juaj, ose ju nëse do i merrni gjërat me më lehtësi, nëse e themi, se sa realisht duhet të tipit merrni super xhiro. Edhe kjo gjë duhet evituar, ëh, për sa kohë ama i shikoni gjërat konkretisht për ato çka janë dhe shfrytëzoni fatin që ju favorizon nesër, çdo gjë është e zgjidhshme dhe e arritshme. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë është dita e suksesit të madh. Besoj vjen si pasojë e ditës së hënë. Pra nëse ditën e hënë kapni ato mundësi që ju ofrohen, si për studime që ju tharë, si për edhe çështje dokumentash, edhe çështje jetike fundjavë, pse jo, domethënë çfarëdo gjë që ka të bëjë me ekzistencën tuaj në përgjithësi, duket se ju çon një sukses shumë të madh ditën e martë. Pra dita e martë mund të jetë dita e suksesit tuaj në punë, do të thotë që ju komunikohet se lëvizni më lart në punë, ose ju bëhet një rritje rroge, ose ju ofret një post më i mirë, ose filloni punë, ju qeni pa punë, ose nuk e dihet, edhe në jetën personale mund t'ju bëhet një propozim shumë i rëndësishëm të tipit martohemi, diçka e tillë. Do të keni parasysh, por që më tepër ka të bëjë me shtetin. Çështje shtetërore, zyrash, zgjidhen shumë mirë ditën e martë, përfshi këtu edhe punën tuaj për që jeni pa punë tash dhe ju që jeni në pritje të diçkaje më të madhe, duket se vjen ditën e martë gjithmonë për çështje pune ose çfarëdo gjë ka të bëjë me administrat ose me çështje shtetërore, sikurse e thash. Përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku plot persona ju ndihmojnë të zgjidhni problemet dhe hallet tuaja, sepse nisen nga dashamirësia juaj. Domethënë se të thuash domethënë është kaq i mirë ky person, pse mos ta ndihmoj. E kupton, domethënë ka këtë lloj natyre dita e mërkurë. Pra keni në favorin tuaj individ që ju ndihmojnë, ju hapin rrugët për të shkuar atje ku duhet, sepse dhe ju jeni treguar në lartësinë e dur të situatave shpesh herë në lidhje me këta persona. Atje ku do të bëni kujdes është aspekti personal, domethënë me kë e ndani kohën, cilat janë personat që lejoni të hynë tani në jetën tuaj, pra po flasim për marrëdhëniet romantike ose të thuash lidhjet në përgjithësi të reja që krijojnë tani. Bëni shumë kujdes se cilat lejoni si individ të hynë në jetën tuaj. Pjesa më e madhe prej tyre thjesht duan të kalojnë mirë dhe kaq. Dhe përveç kësaj mund t'ju vënë edhe në probleme të mëdha, mund t'ju hapin telashe të mëdha përsa i përket shëndetit, sepse dihet. Tani në këto kohë që jetojmë, dihet shumë mirë dhe shumë e qartë që pjesa më e madhe janë lart e poshtë dhe hy në një shtratë dhe dal nga shtrati tjetër. Bëni kujdes me shëndetin, kaq po ju them, sidomos përsa i përket sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Prandaj po ju them, bëni kujdes se kë vendosni, kë lejoni të hyjë në jetën tuaj dhe mos u lëshoni si vaj në lagra që në fillim. Kujdesuni pak ta njihni si person pastaj. Tani përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku pjesa më e madhe prej jush gjendeni në realizimin e një ndër shumë të rëndësishme tuaja. Ndesh pikërisht ai momenti kur kishit humbur dhe shpresën më të vogël se diçka e tillë mund të realizojë, mund të jetë çfarëdo lloj gjë, përsëri nuk ka një emër, nuk ka një epitet, është çfarëdo lloj gjë që keni në ëndrrën tuaj dhe menduat se nuk do realizohet kur, duket se realizohet ditën e enjte, madje atëre kur i kishit humbur dhe shpresat fare dhe ishit dorëzuar, thoshit që i kolore fare nuk ja vlen ose u lodha duke pritur, nuk mundem më, tak në atë moment pikërisht realizohet. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku ju që jeni në botën e biznesit dhe sipërmarrjes sidomos, gjeni zgjidhje ose mbështetje tek një individ që çfarë do themi tani, është më lart se ju ose lidhin bashkëpunim me një person që është goxha i arir dhe i fortë në fushën e vet dhe ju jep ndihmën e vet edhe juve. Ose është dita ku shumë mirë mund të kërkoni një mbështetje financiare dhe ajo ju ofrohet, ose i drejtoheni një banke për të marrë një kredi. Pra një mbështetje ekonomiko-financiare nga një forum i tillë, pra një bank, si ta thuash. Dhe çdo gjë është e arritshme. Femrat bëni kujdes, kam meshkuj që ju financojnë vërtet, dhe ky mashkull mund t'i qëndrojë shumë afër. Problemi është që ka dhe ai ato kërkesat e veta dhe nëse nuk jeni të gatshme
ta çoni lojën deri në fund, atëherë mos i hyni lojës fare. Kaq të them dhe mos t'ju gënjej mendja se mund të keni, nuk e di, çfarë dullogjie më tepër me këtë individ se sa thjesht ato që janë të qarta që mund të keni. Aty pastaj çfarë të them? E paçi vetëm në qafë, se s'di çfarë të them. Domethënë është ja bëni vetes. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku sado që të rezistoni, nuk do arrini dot të shmangni ato çka po vinë në rrugën tuaj, pra është një debat që duhet bërë. Është një përballje që duhet ta bëni, duhet bëni. Është një bisedë që i shmangeni prej kohësh, duhet ta bëni atë bisede. Është një problem me të cilin duhet të përballeni që të gjeni dhe aty zgjidhje edhe kjo gjë e tillë është domethënë si çështje ditës së shtunë. Dhe nëse keni edhe një person përballë jush dhe doni evitoni atë përballjen me këtë individ, prapë dhe kësaj gjë nuk do i arrini, por sido që të jetë në çfarëdo lloj përballje që të keni, çfarëdo lloj gjëje që po evitoni, që është e pamundur, domethënë tash, të mos ndodhi, prapë jeni të mbrojtur dhe prapë juve ju del për mirë. Tani përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita ku kuptoni se nuk ka më kthim pas, keni ecur përpara, ndryshimet janë pjesë e jetës tuaj tashmë, mund të jetë një ndryshim në ambientin e punës, mund të jetë një ndarje që e keni bërë, mund të jetë një shpërngulje që e keni bërë diku, pra një jetë e re, një fillim i ri që mbase nuk është dhe gjë më e lehtë që kishit imagjinuar, por sido që të jetë jeni nisur dhe nuk ka më kthim pas. Pra sa do e vështirë të jetë, do kuraj, do insistim, do përkushtim, do vazhdoni përpara. Më pas nuk ktheheni dot. Dhe këtë gjë keni shumë të qartë ditën e diel ose kjo gjë nis pikërisht ditën e diel dhe sikur se tash, s'kemi çfarë bëj, ecim përpara dhe më kokën pas nuk e kthejmë. Do ju dalë më mirë sido që të jetë. Kështu pra. Përshëndetje shenjë jeni përsëri në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. T'ju uroj si gjithmonë një javë sa më të mbar dhe nisim direkt në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Atëherë dita e hënis me bëni kujdes nga personat që ju mashtrojnë, ju gënjejnë, ju joshin, sigurisht ju joshin, dhe kjo vlen edhe përsa i përket jetës personale, sidomos po dhe përsa i përket asaj profesionale. Unë do thosha evitoni ose largoni, mbani larg çfarëdo lloj gjë që shkëlqen si flori për flori nuk është, mbani larg ata personat që ju lajkatosen edhe ju bëjnë qefin dhe këtej prapakrave punojnë gjëra të tjera dhe përsa i përket njojeve të reja që vijnë tani në jetën tuaj, cilido persona që takoni, si meshkuj apo femra të jeni, bëni kujdes sepse nuk janë të sinqertë. Kanë të tjera qëllime. Kështu që me kujdes ditën e hënë nga gjëra të tilla sikurse po ju them. Epshi është gjë e madhe, as i bëhet fjalë dhe joshja sigurisht janë dy rreziqe shumë të mëdha, bëni kujdes të mos bini kurrë tek këtyre gjërave. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku sigurisht jeni duke pritur diçka të ndryshojë në jetën tuaj apo si ta thuash po prisni diçka që të vi në jetën tuaj ose është sikur ta ndjekësh jetën për së largu, domethënë nuk je pjesëtar ti ose nuk je aktori ti kryesor i jetës tënde, por thjesht e vëzhgon nga larg. Nga njëra anë është mirë sepse arrit të dallosh ku i ke bërë gabime dhe çfarë ndryshimesh duhet të bësh që të rifutesh në lojë fitimtar ose të bëhesh krye personazhi, sikurse po thosha. Nga ana tjetër, për gjithçka që thjesht e shikoni për së largu dhe nuk pozicionoheni, është gjë e keqe, pse? Humbisni kohë. Kështu që unë do thosha, mirë është të reflektosh në ato gjëra që keni arritur dot akoma dhe të kuptoni se ku ngecit për të avancuar më të fortë dhe më të sigurt se kur për të arritur qëllimet tuaja dhe suksesin tuaj, dhe tjetër gjë është pastaj thjesht rishë të presësh diçka të vi që nuk ka për të ardhur kurrë. Kështu që ndajeni mendjen dhe ju ditën e martë se në çfarë pozicioni jeni dhe çfarë duhet të bëni realisht. Përsa i përket ditës së mërkurë, çfarëdo gjë ka të bëjë me çështje administratash, gjyqësore, çështje të cilave u ka ardhur koha të sqarohen njëherë për gjithmonë, ja ku është momenti dhe më nuk do të kemi kthim pas. Ky është momenti ku me vështirësi pranoni disa të vërteta në jetën tuaj, kuptoni se ajo çka ishte nuk do të jetë më, domethënë strukturat kanë ndryshuar, baza ka ndryshuar, jeni ndryshe dhe ju tani, pra ajo çka ishte për të ikur nga jeta juaj duket se po ikën ose ka ikur dhe do zvendçohet nga gjëra të reja, dhe këtu duhet me të vërtetë domethënë t'i bindeni këtij lloj procesi. Këtu është fjala e fundit që themi ne. Domethënë këtu në një marrëdhënie në çift jepet fjala e fundit. Dhe zakonisht fjala e fundit do të thotë nuk jemi më bashkë. Okej, mbarojmë këtu ose nëse keni kaluar një periudhë të paktën 10 vjeçare të vështirë, duket se kjo përfundon këtu me ngjarjet e fundit që shoqërojnë ky 10 vjeçar aty ditën e mërkurë. Dhe gjithashtu përsa i përket një çështjeje administrative, shtetërore, zyrash ose
çfarë do gjë ka të bëjë me dokumentacion të rëndësishëm ose me çështje ligjore gjyqësore, duket se përfundojnë ditën e mërkurë një herë për gjithmonë për ju. Dhe nuk përsëriten më. Kjo është ideja situata që keni kaluar. Pra mbyllen aty. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita që u tregon shumë qartë se nuk ka më kthim pas, ecim përpara, është ai cikli 10 vjeçar që tash që mbyllet këtu me ato që ju përshkrova. Sigurisht që nuk mund ta dim se çfarë na pret në këtë të ardhme, apo jo është një ardhme e re, por keni parasysh një gjë. Do ju them diçka. Në atë proces që përfundon ky 10 vjeçari, pra që përfundon ditën e mërkurë, për pjesën më të madhe prej jush, nga një fjalë që do thoni, nga një përballje që do keni, nga një dokument që merrni, nga një proces që mbyllet më në fund, kuptoni diçka. Ato çka nuk u arritën do të realizohesh në 10 vjeçarin që lat pas, me këto ngjarje të fundit që ndodhin tani për ta mbyllur 10 vjeçarin, do të realizohen 10 vjeçarin e ardhshëm këtu. Dhe realizimet e para keni për t'i parë nga fundi i këtij viti, pra aty nga muaji dhjetor, për të vazhduar pastaj me realizime çdo një vit e tutje. Okej, dhe mos harroni që fatin tuaj e përcaktoni juve vetë. Prej këtej në vazhdim e ardhmja do të marrë atë lloj nuance që ju do jepni bazuar në vendimet tuaja. Por që është një ditë shumë e rëndësishme, dita, po thosha, në fakt është dita e enjte kjo, e mërkura e mbyll si proces, e enjtja të çon drejt së ardhmes. Edhe gjërave që kërkuat ti keni në të ardhmen tuaj. Përsa i përket pastaj ditës së premte, dita e premte është dita ku relaksoheni, qetësoheni, ndjeni të sigurt më në fund jetën tuaj, në ato gjëra që keni arritur. Fundja pjesën më e madhe prej jush do doni të dini atë ditë, nuk do doni të jeni pjesë shoqërisë apo e jetës sociale. Do doni thjesht ta kaloni kohën aty brenda 4 mureve të shtëpisë tuaj, të sigurt për arritjet tuaja, për suksesin tuaj. Edhe ndoshta për ato gjëra që s'keni arritur dhe doni t'i arrini, të reflektoni paksa, çdo problem që keni apo shfaqet, zgjidhet brenda 4 mureve të shtëpisë tuaj me pjesëtarët e familjes tuaj, pra. Dhe mund të prisni dhe persona në banesë që keni dhe kopa i parë. Ka persona që kthehen nga jashtë ose vinë nga jashtë, ju vizitojnë. Ka persona që keni kopa i parë, ju trokasin në derë, normalisht jeni aty për ata. Janë fëmijët tuaj që mund të kthehen. Ose dhe mund të largohen, dhe mund të jeni duke bërë ato përgatitjet e fundit. Kështu që po është një ditë që e kaloni me, ose do doni më tepër ta kaloni me familjen tuaj këtë ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku arrini të kuptoni dhe të reflektoni më në fund mbi gjithçka keni humbur deri tani dhe besomuni kur ju them se ju vjen keq për ato çka ju ka ndodhur, por edhe kuptoni se fajin e kishit edhe vetë që arritët deri aty ku arritët. Sido që të jetë jep një premtim vetes tuaj që më në situata të tilla nuk keni për të hyrë kur më. Pra e kuptoni se sa dëm ata persona dhe situata që ju kanë çuar deri këtu ju kanë bërë dhe jepni premtimin vetes se kur nuk do të përsëriten më situata të tilla. Dhe për sa i përket ditës së, sigurisht si mund të ishte ndryshe dita e diel, duke qenë se kuptoni kaq shumë, duke qenë se kjo është një javë kaq intensive për ju, me kaq shumë realizime, kaq shumë kuptime, kaq shumë ndryshime që vini jetën tuaj, dita dhe ju raskapisin as i bëhet fjalë ju lodhin, dita e diel është relax, është kujdes ndaj vetes, është të dëgjoj një muzikë të mirë vetëm, t'i përkushtojë vetes time, të dalë për pazar të thosh ti bëj pak shefin vetes, ndoshta në një spa të shkoj dhe t'i lëshohem një masazh të mirë ose të jesh një dush relaksues apo çfarë do gjë, nuk e di se si e merrni juve veten me të mira, sido që të jetë dita e diel. Këtë gjë ju kërkon të bëni sido që të jetë, dhe kështu mbyllet java bukur për ju. Përshëndetje shenje binjakve, ja ku jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, në parashikimet e javës për shenjën tuaj si çdo javë. Ju uroj një javë sa më të mbarë dhe nisim direkt në parashikimet tuaja. Atëherë dita e hënë është dita ku bien maskat ose e thon ndryshe, e kuptoni që jeta ka shumë fasada apo jo. Domethënë ju një pjesë e kësaj fasade të saj. Dhe ajo çka vini re është se situata të caktuara kërkojnë një mask të caktuar apo jo. Por ju jeni lodhur nga ky proces dhe pjesa më e madhe prej jush jeni të gatshëm tani t'ju ishni këto maskat dhe të tregoni vetëm për ato çka realisht jeni dhe për ato çka realisht kërkoni. Pra e kaluara ishte disi. E tashmja është vetëm gjë e sigurt që keni dhe ardhmja mbetet për të parë. Pra asgjë nuk është e sigurt. Ama nëse ka një gjë të sigurt dhe këtë gjë ta vini re ditën e hënë është që nuk doni më të luani role, është që nuk doni më të shtireni, është që nuk ku ndjen më fare nëse bëhet apo s'bëhet diçka në varësi të se sa ju do dini të shtireni.
nuk doni të shtireni më. Dhe po kuptoni se është më mirë të tregohesh dhe të shfaqesh për atë çka je, ndaç të pëlqejë të tjerëve ndaç jo, se sa të luash një rol deri diku dhe pastaj të mbytesh në atë rol që luan, me thënë të biesh vetë me këmbët e tua. Kështu që po ditën e hënë them se do i thoni gjërat për ashtu siç i mendoni, do përballeni me njerëz që kishit kohë që u ambani disa gjëra dhe s'ja kishit thënë ndonjëherë. Kuptoni që jeta nuk është thjesht bardhë e zi, ka dhe një gri aty në mes dhe ju atë do preferoni, është e çuditshme. Do të thënë, më mirë do preferoni të jeni në një gri se sa në një të bardhë ose një të zezë se ashtu duan të tjerët. Do kuptoni që jeta ka shumë mundësi realizimi dhe do ishni dorë nga ato gjëra që po bëni deri tani dhe këtu përfshihet një pozicion pune që keni caktuar që thjesht nuk e ndjeni më veten të jeni ju, një marrëdhënie që nuk ju ecën më, një çfarëdo gjë e qoftë, ishni dorë nga ajo dhe kuptoni se asgjë nuk mbaron aty. Përkundrazi aty fillon çdo gjë. Kjo është dita e hënë për ju. Mundova t'ua shpjegoja sa më mirë të mundesha, nuk e di. Tani për sa i përket ditës së martë. Dita e martë është dita ku pjesa më e madhe për ju do të jeni të shqetësuar për një pronë që nuk shitet, për një punë që nuk ju ecën, për një objektivin tuaj që nuk po arrihet. Është e përkohshme kjo situatë, madje do ju thosha që aty ka diçka që korrigjohet, rregullohet. Ju thjesht nuk keni, do të thënë, e keni zgjidhjen para syve, por nuk po e shihni vetëm për faktin se jeni kaq tepër të pezmatuar, do të thënë, të mërzitur që nuk po ju realizohet kjo gjë, saqë keni humbur fare. E vërtetë është që ka zgjidhje, nuk do zgjasi kjo situatë shumë, por është e nevojshme që ju të gjeni mënyra të tjera zgjidhje që ekzistojnë. Thjesht duhet t'i shikoni, keni para syve dhe mundohuni të kthjelloheni disi, mundohuni të mos e humbisni, sepse për këtë bëhet fjalë, të mos e humbisni, por të shikoni që dale ore se pas ka zgjidhje, kupton se kisha parë më përpara. Përsa i përket ditës së mërkurë, pra ashtaj që u thash, dita e mërkurë është dita ku ishni qafe dhe ato pak barë që ju kanë mbetur nga e kaluara. Do me thënë, është një kujtim nga një person, mund t'je dhe robat e personit që ka ikur dhe i keni akoma në shpinë tuaj, ishni qafe. Mund t'i jenë kujtime, si kurse ju thash. Mund t'i jetë një bisedë që e bëni me këtë individ dhe më në fund e ndani mendin që ky nuk do jetë më pjesë e jetës tuaj. Mund t'jetë një ndërhyrje ama kirurgjikale kam fjalën, që mund ta bëni ditën e mërkurë, ama çfarëdo gjë qoftë kjo, qoftë në plan psikologjik, qoftë në plan fizik që shëndeti, qoftë në plan ekonomiko-financiar, të tipit të mbaroj mbyll një bashkëpunim, e largoj nga jeta ime një ortak që nuk më duhet, nuk më bën më punë, nuk është i duri për mua, ose thjesht largoj persona dhe individ nga jeta ime që nuk më duhen më dhe jam më mirë. E njëjta gjë edhe për shëndetin, se nisa dhe se përfundova. Pra, ishte një mas, bëni një trajtim të caktuar, një kur të caktuar, çfarëdo gjë qoftë, është ajo gjë e fundit që u duhet që të largoni të kaluarën apo ato mendimet e këqija nga kuka juaj apo frikën dhe pasigurin për të vazhduar përpara. Pra, edhe ato pak gjëra që kanë mbetur, pra, si ta thuash, ato pak hije, më në fund ishni qafe nga jeta juaj pikërisht ditën e mërkurë, me lëvizje që bëni, me biseda që bëni, por mund të jetë një borxh që shlyeni më në fund dhe shpëtoni. Kalojmë tek dita e enjte. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku ju hapen sytë dhe kuptoni se si bota funksionon, kuptoni se kush janë njerëzit që ju kanë rrethuar, kush kanë qenë këta persona autoritarë që deri dje vendosnin për jetën dhe të ardhmen tuaj përmes punës, marrëdhënieve, shtetit, pse jo, e prorët tuaj dhe përveç kësaj edhe gjëra të tjera, prindrit tuaj, jo të gjithë kemi prindrit të dashamirës apo jo, sido që të jetë është momenti ku e kuptoni ose shikoni të vërtetën për atë çka realisht është, ju hapen syt, kuptoni se si bota funksionon, kuptoni se çfarë roli keni ju në gjithë të botë të madhe dhe se si jeni manipuluar nga persona të caktuar në jetën tuaj, dhe këtu është momenti ku vendosni të mos pranoni mas një lloj forme autoriteti për të vazhdoni me sa thuash duke e udhëhequr veten tuaj. Pra, merrni vetë situatën në duart tuaja dhe evoluoni. Pra, ta thuash që keni pasur të mbyllur deri dje dhe shikoni tëndra me sy hapur, tani jeni të kthjellë dhe të qartë për ato çka po ndodhin rreth jush, për këta persona që duan t'ju orientojnë ku duan këta po s'doni ju më, dhe vazhdoni të lirë prej këtij në vazhdim, sepse për atë bëhet fjalë, të jesh i lirë, të jetosh jetën si të duash ti. Shumë prej jush mund të shkëputeni nga një grup shoqëror, nga një grup politik, nga një grupim fetar, nga një çfarëdo sekt mund të jetë që jeni pjesë e asaj gjëje, sepse kuptoni se ju pas kanë mashtruar, ju pas kanë gënyer, domethënë ju pas kanë hedhur sirën si themi në syve dhe ju s'keni parë më asnjë gjë prej andej në vazhdim. Sido që të jetë shpëtoni pikërisht dhe fitoni përsëri kontrollin e jetës tuaj
ose merrni përsëri drejtimin e jetës tuaj në duart tuaja ditën e enjte. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita që i përkushtohet fëmijëve, por dhe vetes tuaj, sepse ju fëmijë të përhershëm jeni, këtë gjë kemi thënë. Pra është dita ku sa thuash ndjeni fëmijë një herë të çiltër, të pastër, pas një lloj brengë, pas një lloj shqetësimi, e shikoni jetën me çiltërsinë e një fëmie, pastërtinë e syve të një fëmie. Por është dita sikurse tash për t'ia dedikuar fëmijëve tuaj, që sidomos nëse keni ndonjë problem me fëmijën tuaj, në çështje shëndetësore ose çfarëdo lloj gjëje qoftë, shkolle, a merret vesh se çfarë, por është dita që do të mendoni shumë seriozisht se çfarë do të bëni për sa i përket çështjes fëmijë. Do me thënë mos ka në momenti të bëni prindër, do ta diskutoni këtë gjë gjatë, duket se do gjeni dhe një zgjidhje nëse ka problem lidhur me këtë gjë. Pra, për sa i përket pastaj ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku kujdes gjaknxetësinë, sepse duket sikur do merrni flak më një herë dhe nuk do dini ti sa thuash sheshoni ato mendimet tuaja, mirë se duhet dhe mund të përfshiheni dhe në debate dhe në keq kuptime, pra kujdes ditën e shtunë nga agresioni, por edhe nga impulsiviteti. Nuk ju karakterizon, por kur e ama ju ndodh. Aq 5 minutë, 1 sekondë që keni ju, po 1 sekondë ama mbaron gjithë bota. Kështu që sido që t'jetë, sidomos jo se ju lit puna me luan, me dash apo me shigjetar, bëni kujdes sepse këta duket sikur u andezin fitilat keq dhe nuk përmbaheni dot më pastaj, ose nëse keni ashendet në këto shenja, edhe më shumë kujdes akoma. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel, sido që të jetë shikoj se dita e shtunë, përveç se impulsivitetit dhe nervave, nervozizmit, ju shtyn që të ndërmerrni një farë sa thuash iniciative për të kërkuar të drejtën tuaj ose për të çuar përpara një punë caktuar ose për të nisur diçka. Dhe me sa duket, nëse e bëni mirë ditën e shtunë, ditën e diel ju realizohet një ndër shumë e madhe, një dëshirë që kishit që vitin e kaluar, nga vera e kaluar që e prisnit të realizohej. Po uroj të jetë vërtet kështu, çfarë të them. Inshallah. Përshëndetje nga Pores, ja ku jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, të janë parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë sa më të mbar, edhe nisim direkt në parashikimet. Atëherë, dita e hënë është dita ku nëse pjesa më e madhe për ju do të keni nevojë për ndihmë, sepse një punë nuk e zgjidhni dot vetë, sepse keni ngecur diku dhe nuk di çfarë drejtimi t'i jepni, sepse keni nevojë për mbështetje ekonomiko-financiare apo një fjalë të mirë apo një ide apo çfarëdo gjë e qoftë, ndihma nuk ka për t'ju munguar dhe nuk ka për t'u aporsyer njeri. Ama duhet edhe ju të lëvizni vendit, sepse me të vërtet mund të keni ndihmë, por nëse edhe ju nuk bëni pjesën tuaj, atëherë mos u ankoni pse nuk u realizua diçka apo pse nuk u zgjidh diçka e me radhë me radhë. Pra, ndihma nuk ka për t'ju munguar, mbështetja nuk ka për t'ju munguar dhe suporti gjithashtu, por dhe ju duhet të përpiqeni të bëni pjesën tuaj që çdo gjë të jetë funksionale, të ketë zgjidhje dhe të ecë përpara. Tani, përsa i përket ditës së martë, dita e martë është një ditë privilegji. Ditën e martë mund të zgjidhni çfarëdo lloj problemi kollaj fare, qoftë me zyra, qoftë me individ, qoftë me çështje ekonomiko-financiare, çfarëdo lloj gjëje është problem, e zgjidhni me mënyrën se si joshni të tjerë. Pra, nëse duket jeni tepër magnetik, jeni tepër tërheqës, mund ta përdorni këtë gjë në favorin tuaj, sidomos ju dhe femrat, por mos prisni gjërat, domethënë mos prisni që momenti të tejkaloj momentin, të tipit zgjidhni problemin aq ishte. Mos kërkoni më shumë se aq. Dhe përsa i përket femrave do thosha çfarëdo lloj gjë ju kërkoni ju vjen në pjak të argjend. Problemi është se, sidomos me meshkujt, mos kërkoni nga këta meshkuj që ju mbajnë, ju mbështesin e me radhë, t'ju ofrojnë ndoshta edhe diçka më tepër se kaq, sepse o janë të martuar, o janë në një jetë tjetër familjare, o thjesht nuk e di. Kaq mund t'u ofrojnë, por jo më shumë se kaq. Ju meshkujt po sigurisht mund t'i vini në ndihmë një femre, por nuk është nga ato femra që do lidhet për shtëpi, për shembull, kështu që keni parasysh edhe këtë gjë. Sido që jetë në vija të përgjithshme, ama pa ndaluar në gjëra specifike si këto që ju thash, të themi që zgjidhni me kollajllëk çështje që duhen zgjedhur, jeni të privilegjuar dhe ditën e hënë dhe sidomos ditën e martë. Përsa i përket ditës së mërkurë, edhe dita e mërkurë është dita ku zgjidhen probleme dhe çështje, por këtu më tepër lëvizni juve vetë. Sidomos nëse ka kohë që po dyshoni në lidhje me diçka dhe doni të dini se çfarë po ndodh realisht, qoftë ambjenti i punës, qoftë ambjenti familjar, qoftë një marrëdhënie në çift, qoftë një çështje që ka të bëjë me shoqërinë tuaj. Pra nëse keni dyshimet tuaja se ka diçka që nuk po shkon, ose nëse ka një problem që është shfaqur kështu papritur dhe ju keni dyshimet tuaja se nga buroi, atëherë është pikërisht ky momenti që i futeni gjërave me kokë, e gjeni arsyen pse, aty pastaj varet nga ju se çfarë zgjidhje do jepni.
flasim në këtë prizëm. Përsa i përket pastaj aspektit tjetër të tipit ka ardhur momenti ta mbyllim një proces, për të nisur një proces tjetër, edhe kjo gjë është e mundur, pra mund të përfundoj një bashkëpunim, për shembull ditën e mërkur, por ama direkt nisi bashkëpunim tjetër, përfundon një marrëdhënie në çift, ama direkt kemi zvendësuesin aty afër. Kështu që do me thënë nejse, si do të jetë, le të themi që me veprimet tuaja, me veprimet që ndërmeni, përcaktohet ardhmja juaj dhe fati juaj prej këtej në vazhdim. Por le të themi që çdo gjë është në dorën tuaj, varet nga ju se si do të jetë e ardhmja, varet nga ju se si do shikoni të ardhmen apo çfarë emri do i vini asaj me veprimet që do të ndërmeni ditën e mërkur. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita që u themi bëj kujdes aty ku je se të erdhi ujku dhe të kollofiti mirë. Kështu që po, ka dhe shumë prej jush të cilët jetojnë rrezikshëm, kanë një profesion të rrezikshëm dhe kuptohet kur them profesion se çfarë do të thotë. Jeni disa prej jush të cilët janë në marrëdhënie të rrezikshme, të vështira, posesive, të sëmura, çfarë themi, toksike, tepër toksike, bëni kujdes sepse këta janë persona të cilët janë në jetën tuaj, ju rrethojnë dhe po janë të gatshëm t'ju bëjnë shumë keq, madje mos e themi që janë armiq të betuar. Po ju them edhe një herë dhe po përsëris, për çdo që e ka jetën, jeton në rrezikshëm, le ta themi, kështu i pëlqen rreziku në vija të përgjithshme, ose thjesht ashtu e ka ndërtuar jetën e vet, ashtu i fiton fitimet ato të ardhurat e veta, bëni kujdes se keni armiq dhe njëta gjë vlen për ju që jeni në marrëdhënie toksike, të sëmura, të vështira e merat, ky person është betuar t'ju bëj keq dhe mund t'ja dali nëse nuk jeni vigjilent mjaftueshëm. Dhe ti që do më thoni u lodhëm dhe u trëmbëm, nuk e çam të më thoni më, nuk vlen për të gjithë, vetëm për ata që janë në situata të tilla, okay? Bëni vërtet kujdes. Pra, e premtja tani, e premtja është dita që për shumë prej jush kur orëzohet një marrëveshje shumë e rëndësishme, dy palëshe, ose ju mund të nënshkruani kontratë shumë të rëndësishme me një kompani të madhe, me një organizatë të madhe, çfarëdo gjë qoftë që ju lidh në partnership ose në bashkëpunim, di të them se do ju zgjasë shumë gjatë në kohë dhe do të ketë shumë sukses. Por nuk përjashtohet dhe mundësia që të martoheni, të fillojnë përgatitjet e dasmës, si të premten, apo jo. Ose t'ju bëj propozimi që do shikore se unë mendoj të martohemi, si thua, po thua ti se normale me zi e pret, ose një fejes, ose një martes, ose një bashkëtes lind pikërisht ditën e premte. Ose jemi thash në përgatitje, ose aty vje propozimi. Dhe njëta gjë dhe për bashkëpunime. Dhe përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku tash përsëri, sepse jeni të ndarë në pjesë, dihet se ku e gjen vetë secili. Është dita që mirë do ishte të evitoni çfarëdo gjë që ju bën të ndjeni keq, ju acaron nervin, ju sjell në limitet tuaja, nëse keni probleme në martesën tuaj për marrëdhënien tuaj, bëni sikur s'kuptoni, bëni sikur s'dëgjoni, nëse doni ta mbani vërtet për marrëdhënie. Nëse jo pastaj besomoni, do jeni si ajo mina me sahat, edhe një fjalë ju thuhet bap shpërthyet direkt. Pra bëni kujdes, dita e shtunë ka këto tipare dhe nëse nuk doni të humbisni gjëra apo të mbyllni kështu vrullshëm dhe pa shpjegime, mundoni të evitoni situata të tilla. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita që ju jep mundësinë të ripërtëriheni, të rigjeneroheni, të shkëlqeni, pse jo, në ambientin tuaj. Nuk e di çfarë arritje ju pret ditën e diel, por duket se është goxha e madhe që t'ju bëj të ndjeni në mënyrë të tillë. Tani mund të jetë një sukses që keni në punë, mund të jetë sukses që keni në jetën personale, ose thjesht pa arsye mund të ndjeni shumë mund të ndjeni mirë thjesht për faktin që jeni gjallë dhe jetoni, ose për faktin se kaluat kaq shumë por nuk u dorëzuat, sido që të jetë është momenti juaj kur rigjeneroheni, rimeni atë jetën në duart tuaja dhe jeni të gatshëm për të vazhduar përpara. Ditë e bukur dita e diel, me një start të ri, le ta themi kështu. Përshëndetje shenjë Luanit, jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj si çdo javë sigurisht. T'ju uroj një javë sa më të mbar dhe fillojmë. Atëre, po, nesër është ditë pune dhe sigurisht është ditë pune nesër, sepse pjesë më të madhe prej nesh fillon puna nesër apo jo. Sidomos kush është në arsim, po themi suksese si mësues, si fëmijë, si çfarëdo gjëra qofshi, për fëmijët tuaj pse jo, suksese të kenë dhe mirë t'i kemi me shëndet dhe ne që punojmë të zinjtë ne, suksese të kemi dhe ne dhe Zoti të na ruaj tutë kokës. Dhe vazhdojmë të shtjet, i kthehemi temës tonë dhe themi që po. Nesër është ditë pune, madje për shumë prej jush mund të jetë dhe një ditë ku mundojnë të zgjidhni situata të cilat ju kanë mbetur akoma pas zgjidhur. Pra ju gjen dita e nesërme, jo thjesht në punë, por thjesht duke u munduar të zgjidhni një farë çështje,
që ke lënë pezu nga e kaluara, ose që do të vënë në një farë vije, ose përfundimi ose arritja një konkluzioni brenda ambientit të punës, sido që të jetë. Kështu si keni nisur mirë ka për të përfunduar, shumë prej jush mbase ndoshta janë në procesin e përfundimit të këtyre përpjekjeve, sikurse po thosha, dhe ju dalin me sukses. Por ju që sapo e nisi, di të them që sigurisht që është proces afatgjatë, por të paktën kurorëzohet me sukses. Kujdes sepse në këtë lloj procesi përfshihen dhe individ të tjerë, domethënë nuk punoni vetëm, nuk u përpiqeni vetëm, janë dhe të tjerë të përfshirë në këtë llojin tuaj ose në këto përpjekje tuaja. E kuptoj dhe kam të qartë që ju e dini shumë se çfarë kërkoni të arrini dhe i keni të qarta objektivat tuaja dhe pikësynimet tuaja, por nuk do të thotë që të njësoj të qarta i kanë dhe personat që ju rrethojnë apo personat me të cilët bashkëpunoni. Mundoni të jeni më tolerant me ta, më mirëkuptues, më bashkëpunues, okay, që puna të vejë ashtu sikurse duhet. Rëndësi ka rezultati ju thash është pozitiv, por kujdes sepse mund të bëni çik absolut ose mund të bëni pak trysnues dhe kjo gjë nuk do ishte gjë e mirë. Për të tjerët e ka fjalën. Ju jeni bosës, do ishte nga natyra, dini, të urdhëroni apo jo të drejtoni. Sidomos që jeni në post drejtues do bëni shumë kujdes. Tani për sa i përket ditës së martë, këtu mund të duhet ndihma apo mbështetja e një individi që ka më shumë eksperiencë për ju, për sa i përket jetës, për sa i përket punës, për sa i përket çfarëdo lloj gjëje. Dëgjojani fjalën, mundoni të mësoni nga eksperienca e këtij individi, por ama në qoftë se e ndjeni se ky person vërtet ju jep ju orienton, por në një farë mënyrë edhe ju tall ose ju vën në loj ose ta thuash përdor një farë sarkazmi dhe arrogance me ju, atëherë mbani gjërat e mira, dëgjojani fjalën e kësaj here dhe pastaj e dini vetë çfarë do bëni me pjesën tjetër, okay? Kjo është ideja. Në ambientin e punës kujdes me persona që janë më të mëdhenj se ju në moshë, domos e prorët tuaj dhe në familje njëjta gjë. Tani dihet që kur kemi të bëjmë me persona më të mëdhenj në moshë dhe me më shumë eksperiencë, ekziston edhe prepotenca apo jo. Nuk ju pëlqen, por ç'a të bëjmë? Kështu funksionojnë gjërat. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku mbase ndryshe kuptoni të pak ditën e mërkurë se ndryshe e nisët dhe ndryshe po përfundoni një proces të caktuar. Tu jemi në mëshirë të fatit dhe në eksperiencat e jetës, që do të thotë ajo që thash, nisemi për tjetër vend, por mbase nuk është atje fati jon ku ne duam të shkojmë dhe është në një vend tjetër. Ose kuptoni pikërisht ditën e mërkurë se ndonjëherë ka një arsye pse gjërat nuk ndodhin ashtu si duam ne, ose nuk shkojnë sipas dëshirës tonë, ose ngecim sepse dihet duhet të arrijë diçka më e madhe dhe këtu pikërisht kjo gjë arrihet. Do të thonë nuk po shkoni atje ku ju kishit nisur për të shkuar, por sido që të jetë rezultati ju shpërblen edhe më shumë, është edhe më mirë akoma. Këtu favorizojeni gjithashtu përsa i përket ekonomisë dhe financave. Tani o shlyeni borxhe ju vet, ose ju shlyen borxhe që ju shlyejnë borxhe që ju kanë. Në përgjithësi le të themi që jeta juaj po ndryshon. Po ndryshon dhe jeni drejt fitimeve të mëdha, shumë të mëdha. Dhe keni për ta kuptuar këtë gjë. Nuk ka të bëjë vetëm me parat, ka të bëjë me çfarëdo gjë që jeta ofron. Nga një marrëdhënie që nuk eci, që të gjeni personin e dur, nga një bashkëpunim që nuk eci, që të gjeni bashkëpunëtorët e dur, që nga një punë që nuk shkoj si donit ju diku sepse diçka më e madhe po ju përgatitet, çon si ka, kuptoni që jeni pjesë e këtij procesi dhe ju ecën për më mirë jo për më keq. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte ja ku e kam pra. Dita e enjte është dita ku kuptoni se ec përpara se këtij pas nuk ka më, sigurisht që është e pasigurt e ardhmja, kur ka qenë ndonjëherë e sigurt, por mos harroni që është një ardhmë që keni krijuar juve vetë. Ja këtë harrojmë gjithmonë. Çfarëdo lloj gjë që vjen në formën e të ardhmes, nuk është e ardhme, është thjesht një moment i së tashmes ku ne kemi shprehur një dëshirë dhe ajo na vjen në një moment caktuar. Është thjesht realizim dëshirash. Tani, në këtë proces të ditës së enjte, le të themi që keni nisur për të shkuar diku, nuk jeni vetëm, jeni me një grup tjetër njerëzish. Në fillim e keni të vështirë, mendoni se nuk do përshtateni dot apo nuk do ja dilni dot. Unë them se nëse ju i mëshironi qëllimeve tuaja, objektivave tuaja dhe nuk harroni synimet dhe për ku u nisët, them se keni për të pasur shumë sukses. Dita e enjte mund të jetë gjithashtu për një pjesë shumë të mirë për juve grave, dita e një shtatzanie, që aktualisht po ndodh ose që do të nisi. Okej, pikërisht brenda kësaj ditës së enjte, sikurse po thosha. Dhe përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita që favorizon më tepër bashkëpunime të reja, por edhe njohje të reja, lidhje të reja në çift, ose një person që kthehet nga e kaluara, diçka që rindizet, rifillon. Sido që të jetë me kujdes, sepse nuk e dim se sa të ardhme do ketë.
Është diçka e re, por nuk e dim se sa premton. Për sa i përket, ja ku jemi ditës së shtunë, ky personi i ri duket se fal shumë pasion, shumë kimik keni me këtë individ. Pra që është i ri ose thjesht rikthehet në jetën tuaj dhe atje ku e lat aty dhe e vazhdoni, por që po ua them, pasion ka plot, kimik ka plot, nuk e dim ama sa do zgjasi. Ama s'do që të jetë ditën e premte të shtunë, shijojeni në maksimum. Është në ato momente që rëndësi ka sa do zgjasi, rëndësi ka që është tepër intensiv dhe ja vlen të jetohet. Dhe përsa i përket ditës së diel, ndjeni të rilindur, ndjeni se dimri ka kaluar, jo po vjen, po ka ikur. Aq vështirë keni kaluar një pjesë e mirë e juaja, dhe tani po ringjalleni, po riprekni jetën, po rihapni syt, po merrni frymë përsëri nga e para. Kur ju thash që mund të kthehet një individ nga e kaluara, e kam shumë seriozisht ashtu dhe mund të jetë, mund ta përjetoni si një gjë të tillë, por edhe një dashuri e re nëse vjen në jetën tuaj do ketë po të njëjtin efekt. Nëse ndryshoni një ambient pune, vlen kohë e njëjta gjë dhe në përgjithësi, nëse se thjesht ishni qafe diçka të së kaluarës, duket se ajo çka ishni qafe ka qenë një baraq e madhe saqë kur kjo gjë ndodh ju duket sikur i lindni më në fund edhe një herë. Por që ja, kjo është java për ju. Përshëndetje shënje Vigjëreshës, ja ku jemi përsëri në Zodiac Oracle, ku janë përsëri parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë sa më të mbarë dhe fillojmë. Atëherë, dita e hënë shirit fati, nuk e di se çfarë nesërmja ju sjell, llotarin që e fitoni se di, po do ketë atë impaktin apo ta thuash atë ndjesinë e fitova loton, aq rastësi e madhe ka për të qenë, as ju kalonte as u shkonte në përmend se do mund të ndodhte diçka e tillë. Mund të ketë të bëjë me çdo aspekt të mundshme të jetës tuaj, që nga puna, që nga persona që takoni, që nga rastësitë, që nga mundësitë, që nga që nga parat, që nga çfarëdo gjë mos t'i vë një emër sepse një emër nuk e ka. Thjesht po do i them vetëm kaq. Çfarëdo gjë që fati sjell nesër në rrugën tuaj, shfrytëzojeni në maksimum sepse nuk ju vjen dy herë në derë. Kaq ditë ju them. Sigurisht që kuptoni që edhe ju e keni vetë fatin në dorën tuaj dhe e di se ku e kuptoni. Kur e shfrytëzon. Prandaj po ju them, sigurisht që dhe ju e keni vetë fatin në dorën tuaj, por që nëse e shfrytëzoni, aty dhe kuptoni se çfarë do të thotë. Atëherë përsa i përket ditës së martë, dita e martë është dita që mund të merren me çfarëdo gjë ka të bëjë me që nga blerja një banese, që nga shitja një banese, që nga çështje që kanë të bëjnë me qiramarrje, qiradhënie, që nga e thash shpërngulje që nga shpërnguljet me banesë, çfarëdo gjë pra që ka të bëjë me banesa, çfarëdo gjë që ka të bëjë me pasuri të patundshme, çfarëdo gjë që ka të bëjë ndoshta edhe me çështje familjare, nuk e vë në diskutim, apo çështje që shfaqen, do të thënë brenda banesës ose prish diçka, apo do të rregulluar apo me remetuar, nuk e se çfarë, me të tilla çështje do të angazhojeni ditën e martë. Dhe besomni keni për të gjetur edhe zgjidhje më në fund. Por ju që keni pas probleme shëndetësore, duket se këto po kaloj dhe po e rimerrni veten. Dhe e njohni aca që akoma s'me marrin dot veten të shkretot ata. Kështu që këto, dhe shumë të rëndësishme ka që çdo gjë zgjidhet që ka lidhje me gjëra të tilla sikur se ju thash, përfshirë shëndetin se jo. Dhe mund t'ju vinë edhe persona për vizitë ose mund të përfitoni përsa i përket ekonomisë dhe financave nga para që takojnë familjes për shembull. Keni parasysh këtë gjë. Përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku shoqëria ju do ju mbështet, fati ju do dhe ju mbështet, çdo gjë vjen në formën e ndihmës, të suportit, të mbështetjes, të solidaritetit, por nuk përjashtohet edhe mundësia që përveç faktit që do keni fat, sepse ju mbështesin, ju duan njerëzit, e kuptoni që ka njerëz që ju duan dhe ju janë besnik dhe ju ndihmojnë të ecni përpara ditën e mërkurë, ose fati është i tillë, një shok që s'ju ka braktisur kur dhe s'ka për t'ju braktisur ndonjëherë, është edhe dita ku dikush mund të kthehet i penduar në jetën tuaj dhe këtu, ose ju mund të pendoheni për gjëra që keni bërë dhe të kërkoni falje, dhe aty falja do ju jepet sigurisht. Uroj që ta zgjasni, që të mund ta shijoni një jetë me të vërtetë të re dhe shumë të bukur para jush, me personat tuaj të dashur që kanë pritur për shumë kohë ta bëni këtë ftesë të madhe, ose ju person ju kthehet kaq i penduar dhe i gatshëm për të bërë ndryshimin e madh, ku sigurisht do e falni dhe prej andaj në vazhdim çdo gjë ka për t'ju ecur mirë. Përsa i përket pastaj ditës së enjte, dita e enjte është dita ku do të thënë jeni aq të lodhur, ju gjen dita e enjte aq të rastapitur, të lodhur, të stërmunduar, tërkohës në përpjekje për t'ja dalë me punën, me financat, me familjen, me gjithçka, saqë
jeni, ja, duket domethënë, jeni copa. Ama si do që të jetë, ekziston faktori fat, ekziston Zoti atje lart, ekziston çfarë do llogje nuk është e kësaj bote, por është me forcë të çfarë do llogje ekziston në këtë botë që ju vinë në ndihmën tuaj dhe ju realizon ëndrat ose sa thuaç ju rekra duke ju thënë se ç'ke se jemi ne këtu dhe mos u mërzit se çdo gjë është e zgjidhshme. Dhe çdo gjë ashtu ka për qenë e zgjidhshme. Prej atij momenti në vazhdim. Fundja e meritoni sepse vërtet keni dhënë maksimumin tuaj. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku dikush mund të largohet nga jeta juaj dhe këtë do ta lidhem me ditën e njëjtë. Dita e njëjtë është dita ku dikush dorëzohet, ka vuajtur jashtëmase shumë dhe është gati, një person i juaj dashur, ka vuajtur po them se më thoni pastaj po na futet frikën prapë se keni zakon. Më dëgjoni me kujdes kur flas dhe them se mund të fillojë ky proces ditën e njëjtë, ku një person i juaj dashur, ka shumë mund të jetë femër, që ka vuajtur jashtëmase shumë në jetë në përgjithësi, është gati të dorëzohet atje lart. Dhe kjo gjë ndodh, domethënë ditën e njëjtë, domethënë duket se hyn këtij procesi dhe përfundon ky proces ditën e premte diku aty nga ora 6:30 me 7 të mbrëmjes ku ju komunikohet edhe lajmi. Tani u fiksova edhe për vete. Nëse, sido që ti jetë domethënë ndodh kjo gjë ose është ajo gjë tjetër që u thash pastaj, jeni jashtëmase shumë të lodhur, universi ju do dhe u sjell çdo gjë në rrugën tuaj siç kur nuk do e kishte imagjinuar se mund të zgjidhej dhe zgjidhja vjen pikërisht ditën e premte ose ju vendosni që çfarë do gjë që ju ka lodhur dhe nuk doni më ta keni jetën tuaj, të jepni fund, ta mbaroni aty pikërisht ditën e premte, mos t'i ktheheni më kur gjallë në botë. Sido që të jetë, keni parasysh një gjë, nuk është diçka e keqe, është diçka e mirë. Domethënë do të thotë që erdhi fundi i një diçkaje. Kaq, mbaroj aty. Fillon diçka e re, që do jetë më shumë premtuese, më shumë, si ta thuash, fitimprurse do ti, çliruese do ti, çfarë do gjë qoftë. Është për më mirë. Kaq mbani mend që është për më mirë. E hënë Marte, Mërkuri, e premte, e shtuna. E shtuna është dita ku kuptoni se nëse ka diçka që nuk ju pëlqen në realitetin që jetoni, përsi jashtë dua të them, me njerëzit që ju rrethojnë, me situatat që ju vinë, me punën që bëni, me acarimin që keni, me çfarë do gjë qoftë, kuptoni se vjen si pasojë e asaj çka po ndodh në kokën tuaj, e asaj çka është pak kënaqësi e brendshme, asaj çka është frikë e brendshme, kështu që gjithçka po shikoni si jashtëm nuk është tjetër veçse reflektimi asaj botës tuaj të brendshme. Dhe nëse doni të ketë ndryshime, atëherë ndryshoni gjithçka. Bani brenda vetes tuaj, gjithçka nuk ju pëlqen tek vetja juaj, që nga mendimet tuaj, që nga sjellja juaj, që nga fjalët që përdorni, e merr. Pra, projektimi i realitetit nuk është gjë tjetër, dhe projektimi nuk është tjetër veçse krijimi, i realitetit nuk është gjë tjetër veçse marr atë çka kam së brendshmi dhe kthej në realitet si jashtëmi. Jam keq së brendshmi, keq do gjej. Kam lev së brendshmi, lev do më vi nga të tjerët. Jam xheloz, jam nuk e di çfarë jam posesiv, jam pasiv, jam çfarë do gjë qofsha i bie që ai realitet krijohet dhe përkundrazi nëse unë kthehem në pozitiv si person, kam shpresë se çdo gjë do shkojë mirë, atëherë dhe realiteti ndryshon. Dhe kushdo guxoj ta bëj këtë provë, ka për ta parë që kështu vete situata dhe kështu ndodhin gjërat. Përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita ku, si ta thuash, doni me se s'vën të nisni diçka të re. Do me thënë, këtu nisni dashuri e re, nuk e di, do keni një frymëzim për të nisur juve diçka të re, çfarë do gjë qoftë kjo që nis ditën e diel, besomëni ka për të qenë jeta juaj e re në çdo kuptim të kësaj fjale që unë po them. Një lidhje e re që personi që ju vjen ose kjo lidhje që fillon duket se është dashuria e jetës tuaj ose personi i jetës tuaj. Një punë e re që duket se do jetë vazhdimësia juaj prej këtej në vazhdim. Jeta juaj në një vend tjetër që aty do qëndroni dhe aty do vazhdoni të jetoni prej andej në vazhdim. E merra, çfarë do gjë mbillni, si ta thuash ditën e diel, duket se do ketë një gjatësi shumë të madhe, një sukses shumë të madh, është pikërisht kjo gjë për cilën kishit nevojë. Dhe fundja kuptoni se çdo gjë është e ndarë, diçka mbaron për të filluar diçka e re, sikur se ju thash. Përshëndetje një peshore, si jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë sa më të mbar, dhe pse jo të nisni me parashikimet e javës tuaj me një herë. Atëherë, dita e hënë është dita ku nuk e di pse i futeni me kokë gjërave, dhe sidomos gjërave që kanë një farë sekreti brenda vetes së tyre ose një farë sfide ose një farë zbulimi, dua të zbuloj, dua të di, dua të kuptoj,
Unë do ju jepja një këshill. Çfarë do gjë qoftë ai që po nisni apo po i hyni si tematik apo si, nuk e di, çështje, çfarë do gjë qoftë, pra ajo që ka po bëni ditën e hënë, siguroni se e dini mirë se çfarë po bëni. Pra në qoftë se i keni marrë parasysh dhe pasojat, okej, vazhdoni. Në qoftë se ama i merrni gjëra të lehtë, dhe thoni do i futem dhe ku të dali, besomuni keni për të zhgënjur aq shumë, keni për të gjendur aq shumë para të papriturave, saqë do bëni pishmend që futut kësaj rruge. Gjithashtu ka të bëjë me një çështje pune, që do thotë mund t'ju ofrohet një vend i ri pune. Shumë prej jush nuk ta pranoni vetëm se doni të shpëtoni prej aty ku jeni ose shikoni se vetëm mundësi që keni, por në qoftë se nuk i plotësoni kërkesat e kësaj pune, atëherë do ndjeni jashtë masë keq dhe do dukeni keq në sytë të të tjerëve, do me thënë demaskoheni ose statuash diskreditoheni dhe është gjëna t'ja bëni këtë gjë vetes. Për sa i përket një marrëdhënie në çift, tani mund të jeni duke statuash dyshuar prej kohës të tjetri ju tradhton, okej, futeni investigimit dhe kuptoni që kjo gjë është e vërtetë. Tani si do reagoni për shembull? Nëse keni përgatitur veten se okej, i marr parasysh gjitha pasojat, them se ja dilni, ta përmbani veten. Por në qoftë se mendoni se, por në fakt nuk jeni tamam gati, si do reagonit në një situatë të tillë? Do të thosha bëni kujdes, pra ju dash disa ide që ta kuptoni, por kjo gjë mund të jetë dhe më shumë se kaq nga që ju përshkrova. Ideja është, nëse jeni të sigurt për atë çka po bëni, vazhdoni. Pra, po e hapni atë kutinë e Pandorës dhe e mbani përgjegjësinë ju vetë për çfarëdo llogji sjell si pasojë me vete. Përkundrazi pastaj, nëse nuk mund të përballoni pasoja, lëreni fare të muhabet dhe mos i shkoni nga pas, okay? Kaq t'ju them. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku, nuk e di, jeni të gatshëm të vendosni plane afatgjata me partneren, me kolegët e punës ose me personin me të cilin bashkëpunoni, në familje me bashorten, sido që të jetë, pra është nëse jeni në studentat apo planifikoni të ardhmen tuaj, bleni një ta gjë, janë plane afatgjata dhe do të thotë do i shikoni realizimin e këtyre më tepër ose do duket se çfarë ka sjell viti, diku aty nga gushti i vitit të ardhshëm. Në qoftë se po ndëroni me këmbë në tokë ose në qoftë se këto ëndra që po thoni kanë një farë baze konkrete, atëherë suksesi ka për të qenë shumë i madh. Pra niseni, si ta thuash. Në qoftë se po ecni thjesht me mendimin se hajde moj ta nis edhe ka perëndia, atëherë nuk do ju eci gjë dhe mirë do ishte të rinit atje ku jeni. Për të gjithë ju pastaj që keni nevojë për një ndryshim shumë të madh në jetën tuaj, sepse aty ku jeni nuk ka më të ardhme, atëherë sido që të jetë fillojeni, niseni diçka, ma do thosha vonë jeni, do ta kishit bërë që në gushtin që lam pas. Okej? Po sido që po është dita që thurin plane afatgjatave. Të shohim se si do vjen. Për sa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita sigurisht merrni vendime të rëndësishme, ndani shapin nga sheqeri, zgjidhni më në fund se çfarë rrugë do të mbani, çfarë drejtimi do të mbani në jetë. Do e mbani këtë marrëdhënie apo do veni në, duke do ta mbaroni? Do qëndroni në këtë vend pune apo do kërkoni një vend pune tjetër? Do investoni në punën tuaj apo do ta mbani ashtu siç e keni momentalisht? Pra, është një vendim shumë i vështirë për të marrë, por si do ta takon juve ta merrni dhe me keq se askush nuk mund t'ju këshillojë, është diçka kaq personale saqë askush nuk mund t'ju orientojë apo t'ju tregojë se çfarë është e mira apo çfarë është e keqja. Kjo gjë varet vetëm nga ju dhe vetëm ju vendosni këtë gjë. Tani, për sa i përket ditës së hënë e martë e mërkur, për sa i përket pra ditës së enjte, dita e enjte është dita ku kuptoni se ajo çka është e kaluar mbetet e kaluar dhe nuk mund të bëhet më as e tashme dhe lere më pastaj e ardhme. Sigurisht që keni shumë respekt për personin që keni pas në krah, sepse për këtë bëhet fjalë, kur them e kaluar është e kaluar. Pra, këtu mund të ketë të bëjë me një lidhje ose një marrëdhënie ose një martesë e cila nuk funksionon, u ndam ose jemi në proces ndarje. Jemi dashamirës individët kafshi njëri tjetrit, por e dim shumë që nuk funksionon dhe pavarësisht se duam shumë njëri tjetrin dhe kemi xhan, e dim që kjo s'funksionon dhe e lëm me kaq. E njëjta gjë vlen për sa i përket një bashkëpunimi, e njëjta gjë vlen edhe për sa i përket një çfarëdo gjë qoftë, pra që ka të bëjë me marrëdhënie dypalshe. Okej, ku kuptohet se pavarësisht respektit, dashurisë apo çfarëdo gjë tjetër, gjërat nuk mund të funksionojnë edhe i mbyllim aty dhe vazhdojmë përpara.
Këtë gjë kuptoni pikërisht tash ditën e enjte. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është ditë fati në përgjithësi dhe është një fat që do ju zgjasi për një kohë shumë të gjatë. Domethënë ta thuash që nga dita e premte në vazhdim duket sikur ziti më me kollë çështje praktike, ju vinë më shumë të ardhura, ju shtojnë të ardhurat në portofolin tuaj, jetesa juaj bëhet më komode, domethënë bëhet më e rehatshme, nëse e themi kështu, pra arrini një farë prosperiteti, një farë bollëku që ta shikoni dita ditës që shtohet, okay, në jetën tuaj dhe çdo gjë duket se po merr për mirë. Nga dita e premte e në vazhdim sikurse ju thash. Për sa i përket tani ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku keni nevojë thjesht të tërhiqeni tërhiqeni pak dhe të mbylleni pak në veten tuaj edhe ju për të reflektuar mbi ato çka ka ndodhur dhe çfarë po kërkoni të arrini prej këtej e në vazhdim. Jo të gjithë keni kaluar mirë apo jo, ka plot nga ju që kanë pas vështirësi dhe ndoshta akoma i keni, nuk është sa thuash diçka negative, ndoshta të tjerët do ju quajnë ashtu sikurse do të veproni, të ftohtë, të hequr, të largët, por ju keni nevojë nga kjo gjë dhe mirë do ishte ta shfrytëzonit. Ju që mundeni, kërkoni ndjesë të tjerëve, ka dhe momente kur duhet të rim vetëm apo jo për të reflektuar. Këtë gjë do bëni ju ditën e shtunë pavarësisht si do të ju cilësojnë të tjerët. Përsa i përket pastaj ditës së diel, ajo çka kuptoni është se në jetë ndonjëherë sa më shumë të shkosh gjërave nga pas, aq më shumë bllokesa gjen para realizimeve. Kështu që ajo që është zgjidhja më e mirë, do kuptoni dhe do e ndiqni dhe ju vetë si këshill që japi vetes, është i lësh gjërat të rrjedhin në rrjedhin e tyre. Pra ditën e diel kuptoni se sa më shumë të përpiqesh ndonjëherë, aq më keq është. Ndërkohë që kur dorëzohesh, atëherë gjërat janë më të arritshme. Edhe ju e njëjta gjë. Dorëzojuni fatit, lëreni t'ju çojë aty ku ka për të çuar dhe do arrini më shpejt në destinacionin tuaj. Përshëndetje shenja krepit. Ja ku jemi përsëri në Zodiac Oracle dhe këto janë parashikimet e javës për shenjën tuaj. T'ju uroj një javë të mbar dhe fillojmë direkt. Atëherë, përsa i përket ditës së hënë, okay, dita e hënë ju bën të kuptoni se nuk ka realisht pengesa në jetën tuaj, nuk ka realisht bllokesa në jetën tuaj. Çdo gjë e krijoni juve vetë. Me mënyrën se si i mendoni gjërat, me mënyrën se si veproni, me mënyrën se si gjestoni, me mënyrën se si përballeni me të tjerët. Jeni në një marrëdhënie që nuk funksionon, është toksike, vetë keni në dorë të shkëputeni prej saj. Jeni në një situatë, nuk e di, në martesën tuaj, në marrëdhënien tuaj, në marrëdhëniet tuaja në vija të përgjithshme, në punë, kudo qoftë, ku po e ndjeni veten të bllokuar, të ngecur, atëherë nuk ju pengon asnjë gjë të shkëpusni lidhje dhe të vazhdoni përpara. Domethënë realisht nuk ka asnjë lloj bllokese, nuk ka asnjë lloj pengese, nuk ka asnjë lloj problematike në jetën tuaj. Çdo gjë buron nga ju dhe është e zgjidhshme prej jush. Kjo është më e bukur, mjafton të doni të gjeni zgjidhje. Pra vetë e trysnoni veten tuaj, vetë e bindni veten që nuk keni nga t'jambani, kundërkohë, jo, nuk është e vërtetë, sepse dhe zgjidhja ka, edhe keni nga jambani, edhe shumë mirë mund të gjeni një tjetër lloj orientimi për sa i përket të ardhmes. Ama çdo gjë varet nga ju se si shikoni gjërat. Kështu pra, mos u ankoni të kohë ditën e hënë, sepse vetë keni krijuar disa situata dhe përsëri ju mund të dini ta nxjini veten nga këto situata ku jeni futur. Tani për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku do të ndjeni më mizerje akoma. Disa do të vuani aspektin ekonomiko-financiar, do ju duket se ose sta thuash të lidhin bashkë ditën e hënë dhe ditën e martë. Shumë prej jush mund të ndjeni të ngecur në një ambient pune që nuk e di, ju frustron, ju mërzit, ju demoralizon, ju nuk e di çfarë të them, nuk është e dura për ju. Në një marrëdhënie po ashtu të tillë toksike të ngecur të. Nëse marrim rastin e parë, dita e martë ju bën të kuptoni se po dua ta lë, po çfarë i bëj të ardhurave. Do më kanë frikë se mos mbetem pa kokërleku. Do më thënë është frika ajo që ju mban dhe ju shton ato pasigurit tuaja dhe si përpasoj edhe mizerjen tuaj. Nëse sido që të jetë pjesa më e madhe për ju ditën e martë do të ndjeni vërtet keq ekonomiko-financiarisht ose se keni shpenzuar shumë ose se po shpenzoni shumë ose se nuk fitoni mjaftueshëm. Shumë prej jush ama këtë gjë mund ta përjetoni edhe në aspektin psikologjik të tipit jam në një marrëdhënie që nuk më jep asgjë, nuk më fal asgjë, më lë bosh, nuk marr asnjë lloj përfitimi, nuk ka asnjë lloj përfitimi, nuk ka asnjë lloj ndjesie pozitive. Vetëm jap dhe nuk marr asgjë, kam edhe mbetem bosh në fund ajo që përshkrova, ose thjesht mund të jetë ajo dita pesimistike, kupton që na zë një në kaq,
Edhe ku ndjeni se çdo gjë është e kot, nuk ka vlerë, nuk keni arritur asnjë gjë në jetë, e merat. S'ka gjë për poshtë, është do kaloj, mos e vrisni mendjen. Për sa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ja. Fillon një fillim i ri. Për shumë prej jush mund të jetë një ikje diku larg, do për çështje studimesh, për çështje pune, për çështje qefi, dua të ikë dhe dua të jetoj diku jashtë shtetit, e mundur është. Shumë prej jush që keni kohë që prisni dokumentat për të çelur të jetën e re diku jashtë shtetit, duket se dhe kjo gjë ndodh. Është dita ku thjesht do të jetë nis diçka e re, mund të jetë një projekt i ri, mund të jetë një punë e re, mund të jetë një angazhim i juaj i ri, mund të jetë një shtatzani në formën e marrëveshja shtatzan ose vjen fëmia në jetë dhe është fakti kryer, nuk e di, çfarë do gjë është e re, domethënë këtu kemi një fillim të ri pikërisht ditën e mërkur që mund të jetë çfarë do gjë pra në jetën tuaj ky fillim i ri. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku duhet të bëni kujdes të mos ngatroni shumë ëndrrën me realitetin, se me sa duket disa prej jush duket sikur nuk e çfarë do të thotë truri, por është një gënjeshtër, një mashtrim i madh, është një iluzion. Kështu që bëni kujdes sepse kur të përballeni me realitetin, atëherë do kuptoni se sa kotja keni futur gjatë gjithë kësaj kohe. Tani si t'ju orientoj më mirë? Mund të keni dëshirë të bëni investim shumë të madh, por që nuk përkon momenti, dëshira juaj pra me realitetin. Nuk duhet bërë domethënë sepse do dilte një zhgënjim shumë i madh më vonë. Mund të jeni në një marrëdhënie të ngecur dhe ju del dikush tjetër përpara, apo ka kohë që është në jetën tuaj dhe juve ju duket sikur ky ishte bjerë vdis ka tjetër, po e lë atë që kam për të vazhduar me këtë që është, po në fakt po i shikoni gjëra të zbukuruara, shumë roz, dhe kur të plasi flucka, mbaroni dhe ju bashkë me të. Ose mund të jetë një ndjesi psikologjike, tipi dua të bëj ndryshime të mëdha në jetën time se nuk mundem më, dua të bëj atë, se thua, revolucionin e madh apo në mos revolucion, rebelimin e madh, okay? Por që kujdes sepse mund t'ju kthehet bumerang. Kështu që me kujdes pra dita e enjte, për çfarë do gjëje ju kriset në kokë dhe doni me se zbuni dhe mendoni se është e dura apo është realiteti. Ndërkohë që është thjesht të sakoni sikurse po ju them. Për sa i përket tani ditës së premte, okay, dita e premte është një ditë fati shumë e madhe. Nuk e di se çfarë do bëni, do ju lihet. E para njëherë mund të përfitoni diçka në lidhje me trashëgimi. O ju trashëgohet një shumë e madhe, ose ju nëse ka të bëjë me shumë të madhe, mund të ketë të bëjë me një pronë. Përsëri fat është apo jo. Mund të ketë të bëjë me lojra fati, ju që i keni qejf lojrat e fatit, mund të jetë thjesht një rastësi, takoj dikë që është shumë i rëndësishëm, më ofron një vend pune shumë të rëndësishme, takoj një person i cili është i ka të gjitha dhe marroset pas bukurisë time ta zëmë, tuaj në këtë rast, dhe ja ku e bë jackpotin tuaj edhe ju, pra është thjesht një moment fati duhet ta shfrytëzoni sepse është nga ato momente që nuk përsëriten së dyti në jetë. Një është ajo. Kështu që mundoni ta shfrytëzoni. Për sa i përket pastaj ditës së shtunë, dita e shtunë është dita që po rriteni, kuptoni që po rriteni, po zhvilloheni, kjo verë ju ka ndryshuar jashtë mase shumë. Vërtet ju ka lodhur, ju ka strapacuar, ju ka stërmunduar, por ju këto gjëra i vlerësoni sepse ju nuk dini të zhvilloheni ndryshe. Ju të vetmi zhvillim që dini është të vdesni të ringjallëm, apo jo. Të arrini në skutat e mia më të errta, më të thella, më shkatëruese, që të arrit të dali diamanti më i mirë në pa dhe më i bukur si diamanti më i bukur që janë në pa. Kështu që po, kjo ka qenë me të vërtetë një verë strapacuese për pjesën më të madhe prej jush, por ajo çka kuptoni si fundi i këtij procesi aty nga e shtuna, është se ju ka arritur, ju ka maturuar, jeni falenderues, vërtet kaluat shumë vështirë, por e dini tashmë se ku jeni, e dini se çfarë kërkoni dhe jeni krenar për atë çka jeni bërë dhe për mënyrën se si i keni, si ta thuash, përballuar ato probleme dhe situata në jetën tuaj. Dhe kështu do vazhdoni dhe këtë në vazhdim, domethënë mirë, shumë mirë dhe me suksese besoj. Përsa i përket pastaj ditës së diel, dita e diel është dita që sigurisht urani sepse kemi akoma ngusht Merkurin me Uranin, të dyja bashkë po përplasen dhe sjellin atë ndjesinë dua të bëj ndryshime në jetën time. Për disa është efektive dhe mundshme dhe me sa duket dhe për ju gjithashtu. Janë sfida këto që vinë me vete, me këta të dy që takojnë fort së bashku. Mos harrojmë që dhe Plutoni vërtet ka kaluar në shenjën e Briciapit 10 ditë i fundit, por akoma është në fuqi dhe për sa i përket Ujorit 10 ditë i parë, kështu që
kuptoni që pjesa më e madhe prej jush jeni në ato ndryshimet e mëdha, shumë të mëdha të jetës tuaj, ku vërtet me sfida, por janë ato ndryshime që njerë të vinë jetë, janë ato mundësi që njerë të vinë jetë, janë ato mësime shumë të mëdha, dhe janë ato momente që nuk harrohen kur. Është ai momenti që thua kur kthesh pas në kohë, o zot çka kalova unë atëherë, e thon ta mbaj mend si themi, por ama ja vleti, ë. Pra, ja. Kështu i bie tjetër edhe diela për ju. Një mundësi drejt së ardhmes, një kërcim drejt së ardhmes, ku nuk ka më kthim pas, por ka vetëm arritje, realizime dhe sukses. Për këdo që do ditë ta shfrytëzoj dhe ta sa thuash ta bëj të vetën atë moment, atë mundësi që i ofrohet. Përshëndetje, përshëndetje shenjë shigjetarit, ja ku jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, të janë parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë sa më të mbar, të nisim direkt në parashikimet e javës. Atëherë, dita e nesërme është dita ku, si të thuash, keni dëshirën për të kthyer pak kokën pas, për të parë se ku e nisët dhe ku keni përfunduar. Do të ndjeni shumë krenar për ato çka keni arritur. Domethënë, duke kujtuar se si u nisët vetëm pa ndihmë, pa mbështetje, në një oqean mundësish dhe vështirësish gjithashtu, dhe duke parë se sa mirë ja keni dalë, jeni vërtet krenar për veten tuaj, por sido që të jetë, ka diçka që akoma nuk e keni realizuar dhe keni dëshirën ta realizoni. Akoma ndjeni atë dëshirën e madhe për të qenë të lirë, për të qenë të pakushtëzuar, për të qenë ju kundër gjithë botës, okay? Pra, le të themi që vërtet jeni të kënaqur dhe jo vetëm të kënaqur ju me veten tuaj, por dhe të tjerët me arritjet tuaja, sepse është një ditë ku përballemi me persona të tjerë që u tregojnë për arritjet tuaja, ju kthejnë pas në kohë, të kujtohet kur ti si ja dolëm, si e bëm, mos ishte ti e me radhë, por ju brenda vetes tuaja kuptoni që ka ende diçka që ja keni borxh vetes, ende diçka që nuk keni arritur do ta përfundoni, ende një ëndër që akoma nuk është realizuar. Të drejt kësaj gjëje do orientoheni ditën e hënë. Pra gjithë ato biseda që do bëni rreth vetes tuaj dhe arritjeve tuaja, gjithnjë dhe më tepër do ju çojnë ose do ju zgjojnë këtë dëshirën e madhe për ta realizuar atë çka nuk e keni realizuar dot deri më tani. Pra po ju lind një dëshirë e re për të bërë diçka të re, pra si të thuash. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku përsëri flasim për atë eksperiencën e jetës, sidomos ju që jeni femra, duket se keni kaluar vështirësi shumë të mëdha, dhe ja keni dal, e dini se kush jeni, e dini çfarë aftësish keni, e dini cilat janë mundësitë që ju paraqiten, po dhe se sa për tyre si mundësi duhet të shfrytëzoni dhe nuk ju si thua nuk ju haqeni shkopin më, si mund ta themi kështu. Pra, ju që femrat që keni kaluar vërtet vështirësi të mëdha të shenjës së shigjetarit, nuk do të gaboni më gjithsesi prej këtej në vazhdim me jetën tuaj, e dini shumë mirë se ku qëndroni, e dini shumë mirë se çfarë doni nga jeta juaj, nuk po kërkoni diçka konkrete në marrëdhëniet tuaja, po kërkoni vetëm stabilitet ekonomiko-financiar dhe një status të caktuar. Një kjo. 2. Por ju që jeni meshkuj, kujdes mos përfshini femra dominante të jetës tuaj, se mos i përplasni ato me njëra tjetrën, se do shkatërroni edhe ato pak që keni ndërtuar. Do me thënë, ndajeni shapin nga sheqeri, jo mami, o gruaja. Në shtëpi jo të dyja bashkë nuk bëhet. Secila ka pozicionin e vet. Gjithashtu nëse e doni një grua ta keni në shtëpi, nuk do përfshiheni në një marrëdhënie tjetër ku përsëri u rit puna me një femër të sprovuar, të vuajtur, një femër e cila fundja do dhe kërkon shumë. Do vijeni në pozita shumë të vështira, nuk do dini se çfarë do të zgjidhni më. Dhe ka shumë gjasa të lini gruan që keni në shtëpi për këtë femër. Kështu që kujdes, rrezik i madh. Kur ju jeni femra, çfarë të bëjmë? Ose vjera po ju bet penges, ose një femër e tillë sikurse po e përshkruaja, sidoqë ose një eprore që keni, një person i cili qëndron më lart se ju dhe keni shumë të vështirë të hajeni me të, sepse është një femër tepër e zgjuar, tepër e suksesshme, tepër e arirë dhe ju nuk i keni ato eksperjenca që ka kaluar kjo dhe e keni të vështirë t'ja fitoni lojën. Kështu që këto tipare ka dita e martë. Megjithatë është dhe dita ku për borxhe që i keni, akoma keni të vështirë të shlyeni, nuk po i shlyeni dot. Dhe nëse kërkoni të merrni borxh, akoma do i thosha mos e bëni sepse do ngecni dhe më keq akoma. Tani për sa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ku sigurisht kemi ende vështirësi, domethënë për të arritur një qëllim caktuar, ende duket se rruga është e gjatë. Qoftë në një marrëdhënie që doni ta bëni me se s'bën të funksionojë, qoftë në një jetë që keni nisur diku larg, qoftë në një punë
vend pune ku jeni ose ambient ku punoni, do me thënë, arritja vjen, suksesi vjen, si do që t'jetë, por në fund fare jeni aq të lodhur, aq strapacuar nga mundimi që t'i bëni gjërat të funksionojnë, saqë as nuk ju bën përshtypje më fare. Dhe ka shumë gjasa që ditën e mërkurë të arrihet një sukses i tillë, por besomuni, as do ua ndjej fare, madje shumë prej jush mund të thoni dhe ikse se dua fare. Nuk e dua, krahasuar me çka kam kaluar, nuk e dua fare, nuk kam fare para asnjë lloj kuptimi që po ma jep të mundësi për të punuar diku, që po mi nje ato meritat në ambientin e punës, po flasit punë, ose në ambientin familjar, ose në shoqëri, ose në një marrëdhënie midis dy personave, në çift, le të themi. Pra, zgjidhje ka dhe vjen zgjidhja në fund të ditës, se mund të themi kështu, por nuk e doni më, nuk ju hyn më në punë, nuk do jeni tepër të zhgënjur, ta thuash. Për sa i përket ditës së enjte, dita enjte është dita ku kushdo kërkon një mundësi të dytë nga ju, duhet të jetë shumë i aftë për ta fituar vetë këtë mundësi. Pra duhet t'ju tregoj se është lartësinë e dur, se e meriton. Por e njëjta gjë vlen edhe për ju. Nëse keni nevojë për çfarëdo lloj favori, nderi, mundësie, duhet të tregoni se e meritoni dhe se nuk do i zhgënjeni të tjerët. E njëjta gjë vlen për një vend pune që po kërkoni, ose për një mundësi të dytë në një marrëdhënie të çift që është krisur. Duhet ta meritoni. Qoftë nëse jeni ju që po e kërkoni këtë gjë, ose nëse janë të tjerët. Kjo gjë, kjo mundësi, ky sukses, kjo arritje, kjo si të doni merreni, vjen vetëm pasi e tregojmë ose e vërtetojmë se e meritojmë. Por çdo që zgjidhjen e keni në duart tuaja, vetë nga ju varet çdo gjë. Ose nga personi tjetër që ose po kërkon një favor dikush. Marrëm kurrejtë, e premtja tani. E premtja është dita ku bëni kujdes me shëndetin tuaj, sepse mund të ndjeni pak pa qejf, ose me shëndetin e të dashurve tuaj, sepse dikush mund të sëmure duhet t'i qëndroni mbi kokë. Është diçka fare e përkohshme, janë këto virozat që na vdiqën, o Zoti i Madh, kur nuk e di, nuk do ketë shpëtim ndonjëherë. Por sido që të jetë, mos harroni që ju të shehni shigjetari, keni shigjetari, binjakët, bëgjëresha, peshqit, jemi të gjithë tepër të ndikuar nga viroza, nga sëmundje, nga çfarëdo lloj gjërash, të lodhur do të jemi, të këputur do të jemi, kështu do ndihemi gjatë gjithë muajit dhe sidomos sa më afër të arrim datës 18 që kemi dhe hënën e plot eklipsënor në shenjën e peshqëve. Kështu që edhe një herë po ju them, ju ose të dashurit tuaj, dikush prej atyre do ketë nevojë për mbështetjen tuaj, kujdesin tuaj, sepse sëmur, po kjo mund të ndodhë edhe juve. E përkohshme është, nuk do të zgjasë shumë, por të tillë tipar është, domethënë, të tilla gjëra sjell dita e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku më në fund po korrni suksesin tuaj, gjithçka që keni, për të cilën keni punuar, jeni përpjekur, i strapacuar deri më tani, duket se sjell ato sukseset e mëdha dhe jeni të kënaqur me arritjet tuaja më në fund. Dhe përsa i përket ditës së, ose mund të jetë konkretisht, merreni me të kora, me të, nuk e di ç'a bëhet këto kohë, ç'a mblidhni, ç'a po që mund të jetë konkretisht edhe kështu. Dhe jeni të kënaqur nga si thua, nga rezultati, okay? Tani, përsa i përket ditës së diel, jeni shumë të kënaqur me gjithçka keni arritur dhe ua thash, kjo është i pari gjithë javës, me thënë të drejtën, nisë ditën e hënë dhe ua thash, kjo është shumë nizë dita e hënë, me jam ndje mirë për çdo që kam arritur në jetën time. Se fundi e keni arritur vetë dhe po të njëjtën, kështu e mbyllni dhe javën, domethënë, kështu është dhe dita e diel. Falenderues për gjithçka keni arritur, falenderues për të tashmen, falenderues për bollukun që keni jetën tuaj. Kaq, shumë mbyllet. Dhe me të vërtetë që besomuni, nuk mbaron këtu. Ky është vetëm fillimi. Përshëndetje, përshëndetje shenjë Briciapit. Jemi përsëri në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ky një javë sa më të mbar dhe nisim direkt nga dita e hënë. Dita e hënë është dita ku shumë mendim, shumë meditim, shumë është proces mendor më tepër dita e hënë, do me thënë, çfarëdo lloj gjë që do të dëgjoni, çfarëdo lloj gjë që do të përballeni me të, çfarëdo lloj gjë që do të
jetoni në përgjithësi ditën e hënë, ju çon në meditim, të tipit e dua këtë gjë vërtet, më duhet ta vazhdoj, mos do të bëj një farë ndryshimi në jetën time, por që ju të merrni hapa, thjesht të mendoni për procesin, se çfarë duhet bërë. Shumë prej jush madje mund të jeni edhe çik duke ndëruar ditën e hënë, domethënë të tipit nuk dua të merrem me asnjë lloj pune, nuk dua të pozicionohem, nuk dua të marr vendime, dua thjesht ta kaloj kështu, qet pothuajse në ëndër. Por po, është dita që edhe vendosni pjesa më e madhe prej jush në varësi të kushteve që paraqiten sigurisht, dhe të rrethanave që paraqiten në jetën tuaj, të mendoni seriozisht se çfarë ndryshimesh duhet të bëni, çfarë duhet të ndryshoni. Shumë prej jush mund ta përjetoni çik dhe keq këtë pjesë, sepse dhe mund të kuptoni se sado që ju doni, kushtet janë çik ose rrethanat janë pak të ngushta, nuk ju lën hapësira. Ama sido që të jetë, është një proces që do e meni përsi, për tipit dale një ta shikoj, dale një ta shqyrtoj, mas e bëhet, mas e arrijet. Kjo është dita e hënë për ju. Përse i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku shumë prej jush mund të ngrihet në detyrë, shumë prej jush mund të caktojnë detyra të reja, me shumë përgjegjësi, po dhe me shumë fitime, gjithashtu. Shumë prej jush mund të ju ofrohet një punë e dytë, shumë prej jush mund të zgjidhni një çështje administrative ose një çështje zyrash nga një person i cili ju ndihmon brenda këtyre zyrave. Sido që të jetë, çdo gjë ka të bëjë me zyra, çfarëdo gjë ka të bëjë me punë, çfarëdo gjë ka të bëjë me arritje, çfarëdo gjë ka të bëjë me ngarkesë po dhe sukses në ambientin e punës, duket se ju favorizon dhe u afash, domethënë është një ditë e tillë përfitoni, sa mund të përfitoni, pse jo. Dhe shijojeni ju që vërtet do ju bëhen oferta, propozime apo ngritje në stilin e tyre apo dhe në pagën tuaj, në rrogën tuaj, fundia meritoni. Për sa i përket dhe lëvdata shumë ka dita e martë. Për sa i përket ditës së mërkurë, ku isha këtu. Për sa i përket dita e mërkurë sjell një sukses shumë të madh, sidomos për juve femrat. Dhe sidomos për juve femrat që sa thua keni një profesion që ka të bëjë më tepër me të bukurën, me estetikën, që i ofron një farë shërbimi një femre tjetër, ose ka të bëjë me financat. Këtu me të vërtet që juve ju pret një sukses shumë i madh. Okej, dal shumë mirë, edhe po ja dilni shumë mirë me punën tuaj sepse po bëni goxha emër, dhe po bëni goxha kompetente në punën që bëni, ose keni arritur një farë mirëqenie të vogël. Okej, domethënë duket se financat po ju ecin mirë dhe mirëqenia po rritet gjithashtu. Për sa i përket aspektit personal, duket se këtu edhe në jetën personale duket se keni takuar dikë ose keni njohur dikë ose po vjen dikush në jetën tuaj, ju që e keni prisni një propozim për ndonjë fejesë, martesë apo bashkëtesë, ose mund të jetë dita shumë e bukur e jetës tuaj kjo, ku merrni vesh do bëni mami. Okej. Dhe për ju që jeni meshkuj, duket se më në fund goditet në shenjë dhe e gjetët femën e jetës tuaj, ose merrni vesh do bëni babi. Në njëjta gjë domethënë. Kur ju jeni meshkuj dhe jeni në botën e sipërmarrjes ose jeni në botën e bukurisë, të estetikës edhe ju të modës, ose punoni për femra, ofroni farë shërbimi femrave, atëherë dhe ju do keni një sukses shumë të madh. Dhe në njëjta gjë, dhe përsa i përket ekonomisë dhe financave, dhe ju meshkujt arrini një farë stabiliteti. Kjo vlen për të gjithë pra. Përsa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është dita ku para marsh dhe nuk ka më kthim pas. Domethënë po merrni një farë iniciative, një farë risku, një farë ndërmarrje përsa i përket të ardhmes. Ka nisur kjo gjë që në muajin korrik, me thënë të drejtën, dhe akoma jeni në proces e sipër. Nuk po e dini as vetë se ku gjithë kjo po ju çon dhe nuk po ndjen. E dini shumë mirë, domethënë e keni marrë përsipër edhe riskun e madh të humbjes, por që e kishit shumë të nevojshme të ecnit përpara. Nuk them se keni për t'ja dalë, por sido që të jetë juve kuptoni se jeni akoma shumë herët për të përcaktuar ecurinë apo të ardhmen, sido që të jetë ju pëlqen që e keni nisur diçka të re apo po e nisni diçka të re, sepse varet. Është një proces shumë i gjatë, por sido që të jetë mirë po ja dini deri më tani. Dhe kuptoni këtë gjë ditën e enjte, por shumë prej jush edhe mund ta nisni ditën e enjte si proces. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku nuk e dini qoftë se në një personi juaj i dashur përfundon në burg apo është në burg apo merrni vesh dikush përsëri e postoni gjë të tilla, apo ju që jeni sjell shumë gabim dhe keni bërë diçka të rrezikshme, të gabuar, nuk di si ta them, se nuk di mas çfarë ti them se të gabuar dhe rrezikshme në këtë shtet ku jetojmë, të mbijetojmë çdo shtet. Çështja është domethënë që po, ose gjendeni juve vetë prapakangjëllave,
ose një person i juaj dashur merrni vesh që është një situatë të tillë, ose merrni vesh që një person i juaj dashur thjesht po vuan nga një situatë që është e tillë, domethënë tipit është i burgosur jetën e vet ose nuk është thënë se s'bën jetë në burg, por është i bllokuar diku ekonomiko-financiarisht në një marrëdhënie që nuk ecën, në një çështje shëndetësore, ose jeni vetë që e keni këtë lloj bllokese, por edhe vetë e keni në dorë, e fundja e kryesorja një herë mund ta kishte evituar këtë gjë. Nëse është duke ndodhur, shumë herë ju është treguar se diçka po bëni gabim, ishit në rrezik të madh, me radhë. Një kjo. Tjetra, nëse jeni në kushte të tilla, vetë e keni në dorë përsëri të shpëtoni. Pra, zgjidhje ka, çështja është që të doni ta gjeni zgjidhjen. Për ata pastaj që thjesht përfundojnë në situata të tilla, le të themi që mund ta kishin evituar. Nuk kërkojmë borxhe, nuk kërkojmë hua, sepse përfundojmë kështu. Okej, keni parasysh dita e premte nuk duhet të merrni asnjë lloj hua, as të huazoni, as të merrni. Kjo është ideja sepse bllokohemi në të dyja rastet. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita kur rikthehen individ nga e kaluara dhe rikthehen sepse thjesht është e shkruar, duhet të jemi bashkë, kaluam një farë vështirësie, kuptuam që nuk bëhet të jemi të ndarë, rikthehemi për mos të ndarë më kurrë. Okej? Kjo, dita e shtunë është kaq e thjeshtë. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita e faljes. Domethënë, kthehemi vërtet me njëri tjetrin dhe kërkojmë dhe falje për atë dëm që i shkaktuam njëri tjetrit ose për vuajtjet që i shkaktuam njëri tjetrit, sepse fundja kuptojmë që ne në përgjithësi flasim. Pra kuptoni se ngado që ta mbani, ngado që ta ktheheni, nuk mundeni dot pa njëri tjetrin dhe sigurisht që kërkohet falja dhe falja jepet. Dhe çdo gjë pastaj vazhdon prej andaj në vazhdim bukur për ju, pas lloj problemi më. Përshëndetje shenjë ujorit, mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Ju uroj një javë sa më të mbar dhe nisim direkt në parashikimin e javës për shenjën tuaj. Okej, pra, nesër dita ju tregon se vërtet bëhet një pauzë sepse ishte shumë e nevojshme që të bërit një farë pushimi, nga një marrëdhënie e sëmur, nga një sa thua zhgënjim të madh që morët nga dikush. Kjo nuk është thënë se s'mund të ketë të bëjë me marrëdhënie të çift, mund të ketë të bëjë me një bashkëpunim, mund të ketë të bëjë me relata familjare, mund të ketë të bëjë me shumë gjëra në ambientin brenda punës, me veten tuaj në përgjithësi të zhgënjimet që keni marrë nga ata që u rrethojnë, ose nga gabimet që keni bërë vetë, sido që të jetë. Po ishte një moment pauze, riktheheni, dita e hënë ju gjen në rikthim, domethënë të vendosur për të pasur sukses, të vendosur për t'ia dalë, të vendosur për mos të mposhtur më kurrë, për mos të treguar me anën tuaj të dobët e me radhë. Faktori fat ju do ju mbështesi, edhe pse i keni bërë premtimin vetes se asnjë nuk do e lini më në dorën e fatit dhe se nuk keni më nevojë për mbështetjen e askujt se vetë do ja dilni, prap fati nuk ju lë bosh. Dhe po, besomën është edhe dita ku nëse takoni dikë, si meshkujt jeni apo femra, por jeni vetëm në jetën tuaj, sepse tham keni kaluar një periudhë të vështirë, dhe tani po merrni veten por rigjeneroheni, mos e lini t'ju iki kështu kollaj, sepse është një person që do luajë një rol shumë të rëndësishëm në jetën tuaj, madje mund të jetë personi, mund të jetë, do guxoj ta them, mund të jetë edhe personi i jetës tuaj prej këtej në vazhdim. Dhe gjithashtu nëse keni pas probleme me shëndetin, çon si ka, do ja dilni të rikuperoni. Dhe nëse keni pas probleme me punën tuaj, që jeni si përmarrës të lirë, prap do dilni të keni sukses apo do arrini të rimëkëmbeni. Kështu që pa problem, dita e hënë është ditë e tillë. Rikthimi, rigjenerimi, rimarrjes të frerëve në duart tuaja të jetës tuaj në çfarëdo lloj drejtimi që kishte humbur paksa. Për sa i përket tani ditës së martë, dita e martë është dita ku shumë prej jush mund të vendosni për një udhëtim. Po, deri në datën 15, shumë prej jush favorizoheni dhe në përgjithësi shenjat favorizohen për udhëtime të largëta të afërta si të doni ju, për pushime, le të themi të bjem shkurt. Kështu që dita e martë është dita ku shumë prej jush mund të niseni për një pushim të momentit të fundit, pra për pushime të momentit të fundit, sepse keni nevojë për një takim, keni nevojë për të thamësh procesi i asaj ditës së hënë, i gjatë si proces që ende disa prej jush kthehen, por disa të tjerë ende nuk janë gati dhe vendosin të pushojnë dhe për një farë kohe akoma. Gjithashtu është dita ku si ta thuash shumë prej jush mund të udhëtoni edhe për çështje pune. Është dita ku çfarë të themi tani, shumë prej jush niseni për studime jashtë shtetit dhe përsëri jemi në udhëtim apo jo. Shumë prej jush kthejnë në punën tuaj jashtë. Nëse
në përgjithësi është një pushim i përkohshëm, për pjesën më të madhe, ikni për të karikuar bateritë e për të rikthyer në statuash me energjik, okay? Por që po është një ditë e tillë, pra dita e martë. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku këtu bëhet një premtim shumë i madh. Çfarë do të premtimit ju bëhet ditën e mërkurë është i përjetshëm. Do të thotë dikush që kërkon të bashkëpunoni me të, besomuni ka për të qenë bashkëpunimi më i arir, do të thënë bashkëpunimi as në ndratoj se keni parë një gjë të tillë. Ju bëhet një ofertë pune, një propozim për punë, është vendi ideal i punës, është nuk e di. Është dita ku ju bëhet një propozim për fejes, për martesë, dikush që thotë që nuk do të lë kurrë, të duaj, që është e vërtet, do zgjasi në kohë. Kështu që është ditë premtimesh të mëdha, të vërteta. Okej, fjalë të vërteta të ndjera që zgjasin në kohë, premtime që mbahen dhe çfarë do të them, realizime të cilat nuk mbarojnë, domethënë janë thjesht për një moment të caktuar dhe kaq. Zgjasin shumë në kohë. Okej, pra atëherë vemi tek dita e njëjtë. Dita e njëjtë është dita ku mundoni të dëgjoni pak dhe mendimin e të tjerëve. Mundoni të shikoni çfarë të tjerët po ju thonë. Mos ndoshta jeni në marrëdhënien e gabuar akoma, mos ndoshta nuk po i shikoni gjatë qartë, mos ndoshta po harxhoni më shumë nga ç'duhet, mos ndoshta po investoni diku gabim, qoftë në persona apo në biznes apo çfarë do gjëje. Deri tani keni dëgjuar dhe keni parë vetëm atë çka mendja juaj ju ka thënë dhe jeni gabim. Kështu që ka ardhur momenti të ktheheni. Them dëgjoni çik dhe të tjerët. Okej, jo vetëm veten tuaj, është moment që po gaboni dhe nuk e keni atë sa thuash mendjen e mprekt apo logjikën është sa thuash intuitën nuk e keni të durën dhe ju vë në telashe kjo gjë. Merrni dhe mendimin e të tjerëve, nuk do të dalë keq. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku e shikon të shqetësuar jeni për çështje praktike të jetës tuaj, nuk më ecën puna, nuk më ecën biznesi, fëmijët kanë probleme, duhet të zgjidhë të çështjet që zgjidh dot, me çështje shëndetësore, ashtu dhe kështu, mund të jeni të shqetësuar për një person të madh në moshë të familjes tuaj dhe si do i bëj halli. Nëse çështje praktike të cilat kanë zgjidhje, por së do të humbisni pak brenda tyre. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita e përfundimit të një cikli shumë të gjerë dhe shumë të gjatë ngjarje është në jetën tuaj. Shumë prej jush tani që Plutoni ka kaluar çik më tutje, para se nuk ju prek akoma, keni mundësi të reflektoni mbi ato ndryshime që erdhën përsa ko Plutoni ishte aty. Dhe deri nga nëntori keni mundësi të mbyllni këto cikle të rëndësishme. Jeni në proces e sipër. Disa prej jush po i mbyllni vërtet dhe po i jepni fund këtyre cikleve 10 vjeçar, 13 vjeçar të jetës tuaj. Kuptoni se këtu u mbyll, mbaroi, mund të jetë një vend pune nga ku largoheni, mund të jetë një marrëdhënie pune që ndërpritet, një marrëdhënie në çift që ndërpritet, një çfarëdo gjë qoftë që jepet fundi mbaron këtu. Dhe në fund të këtij procesi kuptoni dhe ju se sa keni ndryshuar, sa shumë ju ka vlejtur, si e nisët dhe si e bitisët dhe ku përfundua. Dhe tani jeni të sigurt për atë çka po kërkoni të arrini në një të ardhme dhe dini shumë që nuk do përsërisni gjallë në botë më ato gabimet e së kaluarës. Dhe për sa i përket ditës së diel, ashtu thoni ju, por për sa i përket ditës së diel, bëni kujdes në pjesa tjetër e juaja, sepse këtu mashtrimet janë mashtrime, shumë prej jush jeni akoma në atë procesin e të mësuarit, disa ja kanë dalë dhe ja po i mbyllin ato ciklet ditën e shtunë, por ka edhe të tjerë prej jush të cilët bien gjithmonë gjithë një pre të njëjtit gabim, domethënë jam këtu po më shkëlqen dhe ajo atje, po sikur të vetë edhe atje, të shikoj çfarë bëj dhe pastaj u mbaz këtë që kam këtu, domethënë bëni kujdes nga tundimi, bëni kujdes nga personat që u joshin, sidomos nga joshja, mund t'ju çojë në telashe shumë të mëdha, sidomos ju që i keni dikë konkretisht në jetën tuaj. Kjo mund të jetë gabimi më i madh i jetës tuaj, por nëse kjo duhet të jetë pjesë e transformimit tuaj, që ju të mësoni duke humbur ndoshta diçka shumë të vyer, atëherë ashtu qoftë. Vetë po e kërkoni. Mund të jesh po ju paralajmëroj dhe po ju them bëni kujdes. Kjo vlen dhe për sa i përket dashurisë, kjo vlen dhe për sa i përket financave. Me kujdes. Përshëndetje shenjë peshqve, ja ku jeni përsëri në Zodiac Oracle, në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë sa më të mbar dhe të nisim me parashikimet direkt si thoni. Atëherë, dita e hënë është dita ku kuptoni se boll për të tjerët, boll u sakrifikuat për të tjerët, është më në fund dita që kuptoni se
Nëse fatin të mirë ja jep tjetrit, atëherë tjetri përfiton dhe ti mbetesh bosh. Ose është dita që kuptoni se e keni parasysh kur themi i miri botës dhe i ligu i vetes? Atë pikërisht do kuptoni ditën e hënë dhe uroj ta kuptoni mirë që të mos përsërisni më gabimet që keni bërë. Do me thënë është ai premtimi që jepni vetes ditën e hënë se unë kur më nuk do bëj për të tjerët ato çka kam bërë deri dje, kur nuk do më sakrifikohem për të tjerët, kur më nuk do jap nga shpirti im apo nga goja ime, por do shikoj tani interesin tim. Shqyra Zot më në fund që kuptuat ka gjë. Për sa i përket ditës së martë i futeni punës me kokë, do thosha, ama dhe jeni ka il të punoni dhe vetëm, sepse jeni të zhgënjur shumë nga persona me cilët keni bashkëpunuar dhe në punë konkrete profesioni që keni pas, por dhe përsa i përket marrëdhënieve në çift, dhe tani kërkoni gjithmonë ta bëni vetë ta nxirrni gomarin nga balta, si thon asaj. Dhe besomni keni për të pasur shumë sukses deri nga dhjetori, për të gjithë ju që do i merrni këto situata shumë seriozisht, do i futeni punës me kokë, duket se gjërat kanë për t'ju ecur shumë mirë. Dhe për çfarë do gjëje që e merrni personale, ti gjeni zgjidhjen, duket se arrini ta realizoni këtë gjë. Edhe ditën e martë, edhe më gjerë edhe gjatë se kaq në shtrije kohore. Për sa i përket tani ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku mbase jeni me fate dhe më në fund ju vjen propozimi që ka gjatë keni pritur nga ky person i bukur dhe i dashur, që ju thot, je gati për një bashkëtesë, je gati për një fejesë, për një martesë ndoshta, ose për një bashkëpunim shumë të rëndësishëm. Ju që jeni meshkuj, mund të lidhni bashkëpunime shumë të rëndësishme me persona po aq të fuqishëm sa jeni dhe ju vetë. Ose mund të jeni në, sa thuash, momentin e dur për të vazhduar përpara me jetën tuaj. Ti bëni propozimin e shumë pritur një femre që ka kohë që po ju pret. Ju qeni femra, ju thashtë se çfarë ju pret, se do të ditë e tillë është me pak fjalë. Për sa i përket ditës së, ju qeni femra gjithashtu mund t'ju vijë propozim shumë i rëndësishëm nga e prori juaj, pa qëllime të këqija, pa interes në mes. Thjesht ju vlerëson për punën që bëni dhe ju ofron diçka më shumë, madje edhe me shpërblim më të madh. Tani për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku nuk e di, unë do thosha mos riskoni më, mjaft keni riskuar deri tani në jetën tuaj dhe pjesën më madhe për ju kanë pësuar keq. Por sido që të jetë, me që është ditë risku kjo dita e enjte, ku riskojmë, çmendurira bëjmë, le të themi se nëse ky risku që ju po ndërmerrni, ta zëm një investim në financa, një investim për sa i përket financave, një blerje, një çfarëdo gjë qoftë, nëse ka një bazë reale konkrete, për shembull po blini një biznes që jep fitime, sjell fitime të mëdha, po e gjeni gati me fitime brenda, tjetri po e jep sepse ku dëgjon, duhet të iki, duhet të largohet, ashtu erdhi halli, ashtu erdhi puna, bëjeni. Por në qoftë se po idni këtë hap thjesht duke menduar se juve do ju eci fati, ndërkohë tjerëve s'u ka ecur, ja fusni vetes. Ose në qoftë se në jetën personale ta zëm, kërkon të jepni mundësi një individi që të gjithë po thonë ore kjo. Çfarë më ka treguar koha që s'nuk. Atëherë kuptohet shumë qartë se çfarë po bëni. Në qoftë se thjesht nuk i kishte ecur me dikë, por ama të gjithë po ju thonë që shikoj, vërtet nuk i eci dhe vërtet pati fatkeqësitë e veta, por alamet femre, alamet mashkulli, atëherë sigurisht e bën ato krisjen e madhe tuaj, ose u ta provoj një herë, e ku të dali. E kuptuar se çfarë po ju them, besoj dhe keni të qartë, me kujdes të ketë baza ajo çmenduria juaj dhe sa thuash iniciativa që po ndërmerrni ose risku i madh që po ndërmerrni. Ka lidhje me punën, ka lidhje me çdo gjë, kështu që thjesht po u dash një ide se ku të fokusoheni. Tani për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku shihemi në gjyq. Me thënë dita e premte është dita ku nëse jeni përfshirë në një debat shumë të madh, qoftë në ambientin e punës është krijuar një farë keq kuptimi duhet të zgjidhet. Qoftë në jetën personale, jeni çift dhe nuk e di, është krijuar një farë keq kuptimi, duhet ta zgjidhin. Qoftë se jeni tani në proces divorci, ashtu qoftë. Por ju jeni në një punë të caktuar, profesion të caktuar ku vendoset se kush nga të dyja palët do e mbaj vendin e punës, kush duhet të largohet, kush i bëri padrejtësi tjetrit dhe kush e pësoi padrejtësisht, të gjitha këto kalojnë në lup, si të thua, gjitha këto kalojnë në shqyrtim dhe pastaj merret edhe vendimi. Por nis që nga një debat e mund të përfundojë deri në një proces të vërtet gjyqësor ku më në fund merret vendimi. Okej, dita e premte ka natyrë të tillë. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita e
momentit hynor. Tatuazh ke pas kur themi ki besim se Zoti vonon po nuk haron, është pikërisht ky lloj momenti, mbase vonoi dhe për ju po nuk ka haruar, dhe këtë gjë e kuptoni pikërisht ditën e shtunë me realizimet që vinë në jetën tuaj. Ose është pikërisht ajo që themi ki besim tek ai atje lart se e di se çfarë bën. Dhe sado që mundojmë ndonjëherë të arrijmë gjëra të caktuara, nuk arrin sepse do vi momenti i dur. Ky është momenti i dur dhe sjell pikërisht ato gjëra që keni pritur prej shumë kohësh të kishit në jetën tuaj. Dhe për sa i përket ditës së diel më në fund, jeni lartësuar, keni prekur vedijen tuaj më të lartë, keni aktivizuar vedijen tuaj më të lartë, intuita juaj është në maksimum dhe nuk jeni më ata që keni qenë, vibroni shumë herë më lart dhe sigurisht edhe realizimet janë më të larta. Guxoni të ndërroni ose guxoni të manifestoni ditën e diel, sepse ka shumë mundësi që gjithçka vini në kokën tuaj mund të bëhet shumë shpejt realitet.